every day goes by so fast, and every moment counts, baby. I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Mirëserdhët në ditën e dytë të Albanian Legends 2020, pra. Ky turneo është organizuar nga Albanian Esports Association dhe ka dhe sponsorat e tyre, pra se nuk dhe ishte mundur asnjë gjë pa sponsorat. Ja, shumë të rëndësishme. Duhet falenderoj pra në mënyrë veçantë sponsorat tanë, Liburnia Entertainment, Bashkinë e Tiranës dhe Vodafone Albania, pra. Dje kishim hapjen e madhe, kishim ditën e parë, turneo Albanian Legends 2020 ka një shpëndarje në tre platforma, këtajt. Kemi shpëndarje si në PC, në mobile, gjithashtu edhe në PlayStation, në konsol, pra. Kemi dy lojra në PC, të cilat janë CSGO, edhe Valorant. Në konsol kemi FIFA 20 dhe
të madhen pra Garena Free Fire në mobile që kemi dhe sot. Kishim hapin e Garena Free Fire dje që u luajtën në goxha lojë, pra kishim 200 rume që u luajtën normalin. Ishin lojrat shumë të bukura, ishin le themi shumë emocion, por edhe më emocionuese e bën ftuarit ton special Vincenzo Fofasokoli dhe Joy, të cilët do i kemi bashk sot deri në vazhdim, deri në fund, derisa të mbyllim lojën e Free Fire, do të jem pjesë, do të jem ta, le themi starat të kësaj loje ose që njihen nga të gjithë ju, do të jenë deri në fund të këtij turneu të Free Fire. Flasim pak për ditën e djeshme, u bën lojrat shumë të bukura. Po, ishin shumë. Sot do të kemi edhe më shumë lojra. Do të kemi 260 rume, të cilët do të luhen sot. Është akoma faza e parë. Është akoma faza e parë. Ka shumë ekipe të regjistruara. Shumë ekipe të regjistruara. Do të kemi gjithë luajt do të luajnë në një best of one. Luajnë në një best of one dhe çdo best of one do të ketë 7 raunde. 7 raunde ku kualifikohet skuadra e cila merr 4 raunde. Rregullat janë të njëjta siç në fillim, siç janë thënë rregullore. Dhe shfrytëzojmë pak turnamentin. Do vazhdojmë me fazat në best of one derisa të arrijmë në çerekfinalet. Çerekfinalet do të jenë best of 3, gjysmëfinale do të jenë best of 3 dhe do të jetë finalja me një best of 5. Dua të citoj edhe një që tjetër, një best of 3 dhe një best of 5 do të ndeshje do të jenë me 13 raunde. Kush merr 7? Por rregullat e tjera do të jenë gjitha njësoj. Gjitha njësoj. Pra, prize pool i Garena Free Fire në Albania Legends 2020 është 2000 euro. Vendi i parë merr 1000 euro, vendi i dytë merr 600 euro dhe vendi i tretë merë 400 euro. Gjithashtu kemi dhe 3 lojrat e tjera si citova pak më përpara dhe mos harroni dua të vazhdoni dhe të regjistroni, dua të bëj thirrje pra të gjithë shikuesve për të regjistruar dhe lojrat e tjera sepse regjistrimet janë të hapura. Regjistrimet janë mbyllur vetëm për lojën Garena Free Fire, të cilën po vazhdojmë dhe po luhet tani. Lojrat e tjera janë të treja të hapura. Le të them përmendim edhe një herë, është loja Valorant, CS:GO dhe FIFA 20, të cilat regjistrimet janë të hapura. Pa humbur kohë, e dini çfarë po prisni. Të gjithë po presim atë lojat e para, do të presim sot kishim një grup të veçantë, më njoftuai FF Sokoli, më mësoi Vincenzo dhe Joy që sot grupi i parë do jetë shpërthyes fare, pa ka humbur kohë, kalojmë direkt tek çunat. Kalojmë direkt tek çunat. Dhe patjetër rumin e parë të paktën që i njohim, kemi çunat e Baba Jagës, që është ekipi im. Ekipi im, domethënë Wilda kom janë fut deshën me bolide, po se mbonë, dhe. Paka shumë kjo është grupe im, kështu da shqyrën, se këta kam përfitu lojen. Po e qëmë si qëta dhe së koli, jemi sot pra në ditën e dytë të turnamentit Albanian Legends 2020. Kemi parë dje spektakl dhe shpresojmë që edhe sot pa tjetë, do kemi spektakl. Ne Baba Jagën dhe së koli. Tamam. Kemi këto, atër edhe unë dola për kapele sot me shë ajo foto që publiku më rëmë, ju pëlqia u kretëve, na keni supportu ekstrem, nuk të më thonë u boj një rëmuje madhe që asunën nuk e prisë shafare se vuvu shumë njërë story e me mira gjona, edhe thash pëse më lamë mës me dalë për kapele, qa të keshë e ka? Normal. Por, do madhe men, ku shë ahoj që kapele në sëkullit? Vincenzi. Sa sëkullit e shpeton? Ajo, bravo. Atër ne jemi në pritjet vazhdimit rumit parë. Sa të njoftën nga regjia që rumi do jetë gati, ne direkt do startojmë. Çunat kanë diku ka 5-6 minuta që po presim, por nuk është as pak problem. Vazhdojmë. Okej, okay, si vazhdohet tash këtu? Okej. Okay, pra çuna, kemi. Ne kemi ca mouse ca tastier këtu, janë pa përdorshme fare. Dimi përdorish. Ça thua jep? Tashim. Vazhdojmë me rumin e parë. Presim dhe dëgjojmë se e kishim çuar atë na vlete pak jep. Erdhë Joy direkt tash i freskët. Për mizere. Tash ky është rumi i parë. Kena qik laga jetë. Jo, se ishte fillimi sa api atë. Ta shi, e komandojmë në këto për jo? A, jemi vetë spektator. Në po për Baba Jaga, për Snipsin, Qunat, Venomi. Ka hard butcher, jo shumë. Ka hard butcher, ime. Pa tjetër, për gjithë ekipi im. Ta shi, ne kemi akses për televizion, apo? Ja, televizion, televizion, prapë televizion Qunat, po s'ka problem. Prapë? A së për super punë, pas ka mikë të forë. Atyre, ndë... Vazhdojmë me rumin e parë, kemi i përballi. Po ne pra lëvizim më bon. Shoje këtu, shtypa që. 5 minutë, 1 minutë. W. Shift, rast nis punova. Po një sekondë, o bazon, ai gjej dom me jetë. Tash dy Baba Jaga që kanë gjallë. Mi pas kanë vrarë Baba Jaga atë. A ne dy veta që kanë gjallë. Butcheri dhe Snipsi. Mos ma flishni bojën erdhi se jam të yshit në syt gjithë shqiptar vo jetë. Tash. Vetëm i kjo duhet të burë nga lartë të burë, kupton? Ati e kanë ngellë vetëm Snipsi, e kanë vrarë dhe Butcherin. Pse e kanë dhe Butcherin? Ju më sëmë që ati Butcherin jemë. Dy veta kanë ngellë. Ju turën 4 veta Snipsi, dik, jetë a ibe. U e kapi Butcherin njone. Bravo, bravo, 2 me 3.
Shifë si vjenë. E vranë dhe snipsin, ha? Ka njëllë vetëm buqër të në. Da shi, putu me... Qërë të War Brothers, ha? Qërë vëzër të janë më të mëllë sata. U, hadë të kalim pak gjojnë këtë nëse këna prezullu gjojnë fare. Kështu e pak më këtë... Fitojnë War Brothers pra lëvën e parë. A duke gjojnë e më kamer duke, ha? Hej, qoj! What's up, nigga? Nisë ose të të përdojrë kjo life life. Më Shqipëri, tamam, tamam, tamam. E, ngrije dhe qikë... A te e sa konë quna, sa kam harru si ka qene... A ty t'kena fund punë me, po dita dhe ma do mundi ta fusim gjojnë punu. Se, ba. Ma mente si punë ta? Kobër. Ka ma i jetë, kaq. Ako dita ja, po. Paka shumë, kjo është format i rumbit. Tamam se e bëjmë në. Ashtu ta thoja. Kjo është gjë e bukur se i shohim nga muret këto. Po jemi si kërcimi i buçit. Në futboll hakun këtu në direkt tash. Atëherë kemi Klevin që është më shef këtu mos i cep muri si ti gjë dje. Hajde jep. Ka qenë vetëm dronin. Po më jep timonin. Ja mund. Ka qenë vetëm timonin. Ja pak shumë si janë çon mos e lëviz shumë. Më no dat dalish pak më mes brava. Çuna janë pozicionuar katër veta me cep çuna te Baba Jagës, çuna po më shgënjen. Kujdes se kanë Leon duke cepi. Not, kujdes se jeta ime. Noti po Sulman u kthe. Noti jo mos. Ku do se të mos të burs kanasë gjëma ato çka se humë lojën e parë. Baba Jaga vetëm baçë ka sa bëj vase. E hoqja të mirë bën se ta bëj. Tash shiko, me kujdes, me kujdes. Do na duhet. Çuna na votoni në Jo, nuk kanë me votu mas, me vëmë vetëm te vrasi. Ne. Çamu vritëni. Votoni po jo, ju pëlqen ta bash shrupu do japim. Po stipsi nga krau ti tash shiko çka lojë bën ato burse, ku s'ke municion, s'ke as gjolla, si çka të bëshëm. S'ke çamë bën. Ti del nga mbra po ngjem helikopter. Ç'a bota? Si janë katër veta këtu janë burse. Na shput stipsi po i vjen Klevit ka vuk. Shishi tur mes katër veta të stipsi valla. Po del nga mbra po. E ulën. Ju noti i gjujti Baba Jaga ti të erd. Ju noti ja ulën dhe ju noti. Pse turren këta më valla? Po pris një burse. Ktu jemi ne gjithë natën në zemër. E ulën dhe kriminalin. Vetëm venomin gelim kom, ha. Edhe buçi. Po buçi akoma. Ja ku është më shef atje. Po shmas të murit? Po pritë më shumë. Ato pritej. Ato nga ato asë një nuk është ullë e bunë. Njështë e kemë natë janë lo. O tur buqa, o tur buqa. Kujtë klevi nga mrapa? Shqive që ka për të punu buqa. E ka për të punu buqa. Klevi nga mrapa, i të ulli kësë, si skurë. Me trafi këta, me unë si kam gjuna e si jemra këta. Pasa këmë. Pse po? Ata që si këtë gjuhë? Jo, që përqe qunave këshu nga dronë. Nga droni vetëm kur t'jemi në fund fare, dhe hapim dronin lakë. Dhe kur janë një vësej. Ta lejmë këshu do ti? Po, ti lejmë këshu i herë, ne? Prej të sakon ku është e jo, ma. Nëse kuptoj pëse janë do e buke. Në që është të dhe herë? Qa thë umërë? E ka kërsenu gjojn me jena, të mesash. E, në të që... 2-0 për Baba Jagu, nuk kam besim që kam artaktylio, mos shtipa ne kote më kote se te pikish farë. E, o quna, gjithë si gujni ke live-it ashtë, na boni qik supporter, për ta qem live-it një 100.000 sonde. Mos në gjithë ato settings atë po. Qa po, që qa po, a prova jo të bo? Ta shi. O, shi. Se komandu unë, a të vetë lujo nuk lak. Këtë të bugë. O, shi dhe. Le, lësta ma, greje pak më nga ta shi e zemë, shtipe zënë. Zënë? Bravo, shiko ta shi si cish pozicion e lojës. Katër qumët e Baba Jagës janë këti nga krau i djathë, që kriminalit janë fëgjët një shpinë. Ndërkohë që War Brothers... Këta po lësë kanë si qifuta, Allah, unë së kuptit ta shi pëse turën këta. Le qifuta shi? Priti maj që telefon. Mos t'ju shaf medal për i shpizët t'ju pje zezar. Jema burë për këta sen, mësu me lësë si skuta, kuptan? Sa mësu t'lo... Qëtë shtiva në ijë? Jo, është duhet burë për lirë, burë të amon dhe shqish, vete me zë, zemë. Po shiva mërë se ka delë komandim kjo, burë. Ne e komandu unë, me malë, që njësën e këti. Jo, pa, jo, kështë njësën e ati, ti komandot dhe njësën të ato, e. Ju kanë tur një dy Baba Jaga, ngrije pa nga lartë, ngrije... Zënë. Ju noti e ka ullë parë. E ka ullë, ju noti Niki, në? Ka shullë dhe ju noti. E ullë dhe Klevi, në? Bravo, Klevi. Edhe Leon? E të va unë kësha zemë, kriminalit. Ka të marrë vetën me sa të më. Ka vën skemën ato të ashtë. Leo, kriminalit, po të që jemi Leo. Ka të kila, Leo. Bravo, Leo. Tre kriminalit. Qa Leo mërë... Do kemi rekord sot, apo jo? Ja, rekord. Ska kjo lë rekord, apo? Amarildo ma rekord me 11. 11 Amarildo, ha? 11 Amarildo. Amarildo normalisht. Qa thonë që unë ata? Ja, në kode sot i regullove ma ata? Mi mu sa regullim të jemi. Ok. Quna, sot dhe javim 10 kode. Pa më rak. Do kemi kod sigur e i djeshmi për djallin edhe për atë jo bandit kriminelin, po është e banditi tjetë. Kini prasysh e i që ka jo kriminel banana. E mora në unë i kodër, s'ponote.
Jam fikta mos besoni. Ja se mora unë kot sinqerisht mora ç'a vjesh ishte. Ja këtë mora. Isha banditi. Ja siç ka ky, siç ka ky tip. Ja këtë mora. Siç ka ky kleve. Këtë mora. Shumë pa pam kjo pun. E mora unë kërkun lekët. Se ç'a do të bëj. Po do çuna, po nuk kena kod e pafund më bursës. Kodi ka është vetëm një përdorim shëbur. Se kena lidh me garantinë në antenë. Kush kërkon ke Vodafone që merr kartën, një herë përdor pinin se përdorish një herë. Sa ashtu që zgjidh Vodafone piramidë. Atë e quna, vetëm si kevi është tu ofër që janë... Nga e pak lartë. Sa shefe ka të këta një dje këtu, pap? Pa, shumë këtu shive strategi, ka të shgurë. Sekondi, sekonda shi. Pa, ka shumë gjithë në distansë rinë, buqës, ja mërë se buqa ka një batë për batë, putë mrejna. Ska neve me hyka dira, po hyza qa mujnë. Renard, me qënë. Me eja. Me jenë, ha, s'ka në që. Ka të një mabë, një noti, ja ka nullë. Një noti, me ka nullë direkt. Dhe fina. Ja, vranë, kjo noti për eri pari o të vranë, super lejtarë, më bla, për zonë. Ato, jërë zonë akëty nërë, u jërë në ca tjerë nga mraba, ha? E ka nullë kjevi. E ka nullë kjevi. E ka ullë buqër i kjevi. I ka ullë shoko vete, e ka ullë. Si, e ka ullë direkt, kërë qëtë, ha? Është urdhë dhe Leo edhe Blas. Ka vranë dashë. Ka ngel Niki dhe Kriminelli. Venomin e Snipsi që kanë gjallë. O Snips, e cër. Sa kat. Ja ngritur të tre tani, 2 kundra 3. Tonsoni, çon. Sa çon e kapi edhe Leon, ha? Po. Përdin, ku është Snipsi apo? Kriminelli. O të lumë do e ulën Kriminellin, edhe Niki është. Dhe jamur. U, ulë Snipsin e. Po Venomi dhe jep finish, fitojnë quna 2-2. O jep! Po i kam rrita, disi kam rrita, me karamele zana, bing, nga tirana, nga tirana peshkëpje qaj nëmi do ti. Më në duhet rrëshin, më se ka pëpesh. Po që atë thuj janë bisha quna dhe mu. Ta kam përtafitu këtë turnament dhe mu. Bravo quna. 2-2, pra jena është loja 2-2, shofim si të dëshkër. Vecë ka një problem të, ta kam përtafitu, vecë ka një problem. Kjo e në Amerikë. Kjo është në Angli, kjo në Gjermani. Do vinë një tjetër në? Lidhën këshu me Viber. Bej shaka, bej shaka. Shikot, le të presim pak spektakl nga qunat. Në edhe jenë nga lartë, një gjitha komandero, se unë kam qenë profesionist i vjetë e kësaj. Shikojme qikë se si është përbalje. Ka qenë i pare i drogë. Ta shi, si që, si janë doa, 4-4 dyre. Të 4-4 dyre. Gjithë e kanë zonë ka i metrë dhokë. E, po ku është ku? Këta janë duke rrujtë të mamë ligjin, 1.4 m hapsirë. Ku është e tjetëri i këtyne, baba jegës? Ajo, shumë dalë nga mrapa, më... Jo, shumë, që ka buqër e të në cepë, da? Ki buqër e këtë s'kem, vetëm në përcepë a shpija shri jo. Po, shumë i të si shumë buqër. Një noti vetëm sulmon ka? Ai, jo noti nuk rritë do taja, janë i qikta, e kanë i qikta Shqiptarët e Tetovës, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, ju janë kësha zemër në kretve, gjithashtu të gjithë Kosovën. I love you. So much, baby. Pol anglezi. Po mirë më të shi. Ne kena arruti për shëndetës, faktik që ato e pare që duen për shëndetës. Snipsi janë dyra fort dhe pek. E ka nulli i noti. Ka nulli dhe Snipsi. Ka nulli dy dhe Snipsi në dhe ju noti, në? First blood. Leo Kuku lufton me Venomin, cili e Venomin. Upa, u e Buq. Buq është duke luftu me Kriminelle dhe ne më sep. Sa janë tash, 3-2, 2-2, e uli Klevin. Kush e ulli Klevin? Venom, ja? I ka nartë nga mrapa, buqe nuk e ka pa... A, se pa... Ha, duar Venom! Venom, qumë lojo. 2-1 është Venomi, ka... Shtive 4? E, s'përnuk amon. Dupen, se është klasika, ja. Ta shi jemi 1-2. Ka për t'i vra Venomi. Venom, vetëm vriti se m'darket merë mum telefon se t'pagu ju më për kreta. E, dhe Niki pas avë 5 vas, Niki. Ha, dhe Venom! Ja, ka vra Kriminelli. 3-2, e? E vra Kriminelli. Pak jetë e larë, burësit me sërme sa gjak e larë. Ishte tjetër. 3-2 për War Brothers. Pra, Kriminelli ka fitur. Are se kam për të barazur lojë se kanë lekë. Shkësa lekë ka ju noti, 5.000 lekë. Shko di e më prancë me ta. Në rafjoni me parë. Vje më prapë. Nuk e di e burë, si pas kam vjof në e këta u bëton. WB. WB. Kush është WB? WB e va, War Brothers. Po bravo, që si pas kam një pas... Këta, e? Qa thonë komendet e qunave? Afganistan, 4 vjetë kanë qenë. Ta ishi, mos në thoni gjithë kode, ne kemi arë, ne përna delë guja mrapa, duke komendu ju kode. Kodet kur të vinë, kur të bëjnë zoti marë, duaj japim.
kur zdum, nes kene për të adhonore, shkurin 9 dita, aty nuk japim pikode. Shane, aty shtriuni, me katrime shane. Barkas. Po çfarë thotë tash? Kur themi kodet, na. Thoni, u sa bukur e vrau, o këtë, bëni komentim loja, jo, kodi. Mos e bëni interesat gjirë, burse, more më nëzora këtë për live-it. Thoni një emër të pak të në, lini kodin, se së shemër. More më da live-in farë. Ta ma mund kod time, më da më da live-in farë. U lëri qikë poshte, burse, ka shko këshun hatla të. Po hidhët këtë, po hidhët nga avionit të qarë oli kaj, apo kodaj? Spektator. I njajt një është përshme të ekran. Po pra, pas kanë gjyën më të mire. Ta shi, vazhdy për balja, vazhdy për balja, qikëm i qikëm. Po sulmojnë, babajaga vetëm sulmojnë. Shi buqaj gjithmon nga mrapa vje, ha? Po, qofse humin këtë ran babajaga. Po ku s'ka, qa të vore, që kush të humin e? Qa dole si kur... Dhe qofte se. Ka për të hum kusha, jo, mos. Hajde quna, hajde vam kësha zemën, jepi. E vran Nikun pa, nec. Dy noti i pari ka pëtek për herë, klebi ull, 2-2 jemi loj, Butcher me Snipsin, hajde. Hajde Butcher, jepi. Bjer Leos mëse e kemë këtu maskës, bjer. Ate ljumë ta, unë kësha dojnë, hezat. Bjer vetëm kriminel. Bjer kriminel, qësë, erë, dhe, bjer, bjer, bjer. More, po qa bo, more. Hajde o Snips, shpesh, bo si bjer më nga mullari, po hezat vrau. Puja. Sa lumë të dora vogël. Sa pa pam dhe që nga lakës të shikonë të duke arra. Për shpëtu shokën e. Tëre me tëre, ta më me bon derbi këtë armur. Do fitoj më po jo. Qa me një mikit. Ti e shokë mu që sta do shumë zema që fitoj në ekipi im, po këta kam për fitu botrojnë në zema. Brazil, Katar. 2023. Ta më madhime të pana. Uma përshëndetje nga Kamza, aja me gjesi përshëndetje nona, këtë Kamzalive. Ku je? Ja, shef, asë njësë të të më përë kodë. Po ma në gjëri që më të mërë lafi, hajtë të aja, hajtë të putë që gjëri, mëj. Shkote kamerat e parë. E dinë ato se e mëllë gjevinë, po kujtërinë ato se ka mundë si me mëllë tunë, po këtu së mëllë të zemë, atë në që adonë. Shpiju atër kemë shqimë, ku shkëm, e. Vashdi për bada djejë ke shkallë, po pëse o turën të këtë? Venomi është ullur. Venomi është bërë, shumë dobet Venomi. Niki, është ullur dhe Niki. A, do ju not. Leo është me Snipsi nga një hitër. Po, e ullën dhe i notin duke, ta? Jo. Niki, pa, shumë pak jetë Niki. Një herë dhe buqe një nga tretarja. Ju notit dhe të ketë se ka Niki nga mrapa. Jo, s'ka një ju notit nga mrapa, ka parë atë e më. I notit nga mrapa. Që si rrje Leo kë gjohë nuk lepis pare, ma? Leo aty kanë kërë. Ju notit e kanë kap peng 3 vetë atu, o, doli Snipsi të shenë. Ba që është në katë të dytë. Iku i notit, e s'ta u kësha stërë, futu bërta, po si kjerë mërë, në katë dytër, ata lumë pushka. Bravo, ku shkë një li për jashtë? Asë njësë për jashtë. Doli buqe, kjo këtë kjo këtë putra, qësë këtë buqe. Poshtë i keni këtë zemra. Mos dili për shpisër, o buqe, futu mërë nërë. Klevi këtë një maton mas murit, e? Pam, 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 pam. Titra herë, buqe, i jetë qoj fun jetë në të nikin. 3-4, kam për të fituur, ti, maja menur ti. Buqe, poli mas lajve në darkët. Ku janë të mas mujtë janë këtu apë ku? Po, të janë, shë fasë mujtë. Ja, jo i gje, aaa, shi. Ndërko, vetëm, po ka thim të tre në katë. Shi si rrini, më nuk lëvizin asë nga veni në burë, ha? Quna, mos lëvizni, mos boni, mos dili, mos boni kapi me dalë, si keni cepa të shpia dhe kërë. Ka fi se i bimuri, pa ne pa e majnë të dy, edhe leo dhe kriminal. Ka fillon mu mjëtë zonë, mra, pa këta që janë posh, kanë avantaj. Qa thurë? Buqe me shtot gane, qoj Niku në fund direk. Niki nuk ka dhe me të këtë sa unë ngrit. I doli i noti ti. O, i not! Mos i gjermër! I noti. I unë ka dy ka. E uli klevin, bravo ta unë qasim, e uli dhe Lilion. Turë mërë, i not bërë, hidhë nga të vjekët latë mërë. E ka nulë bërë qenë, vetë tëm Niki ka ngrit. Bjerë Nikit, bjerë mërë Nikit se ke këtu posh. Ta lumë të dora vogër. Paske më ju notë, e dilemi ka dy. E ca ty tigre ka pëqunat, bravo. I shala fitohë një se të mardhur në lek. Për ti fos lek. Ju rujtë zoli, bravo. Kam boj loj spektakle, mërë, e cëma më kësha zemë. Bravo quna, bravo, baba jega, venom, snip. Sës, ta ma venom i lartë atje. Ja, dhe po pristaj. Bravo, bravo. Êshtë gujlda jonë, është gujlda jonë, për me i vogli është loku. Ngujlë. Ti mosh, janë gjithë rritë qëma, për zonë. Loku, Po. Se dhe loku, ke baba jaga është. To, për zonë, në kena gujtë pa pamër. E va onë kësha zemët. Mosë më poni më me zemër. Ta shi. Rime qëmave të sokollit. Hajë ta shi, kur të e fikita? Spektakl qëma, spektakl, bravo i shof.
E kine ja, 30 ditë. Atëherë ka bo, Klevi Isra kill, Gleo 4, Kriminelli 4, Niki 6. E, Venomi 1 kill kishte, 2 i bon atëherë kur duhet. Atëherë kur bravo Snipsi. Butcheri me. Butcheri me 2700 damage. Sa ka boi Leo? 3000. 3000 Leo, ha? Po, letari më mirë për këtë neshë shko për mu. Me që këta të treja. Snipsi më nda, Snipsi është me mirë. Se ja kam si që flori është për zotin. Bravo, bravo, shumë leo. Kushtë e thikë, leo e fort. Ta shikëta. Atere, ta shi, ne do bona gati me Adam shokolatën këtu. Ta shi, jo, ne jemi vetëm në live, se Adam është dhe live. Ta shi, putem dhe të rumi tjetër. Në përshnesim këtë dhe i falenderojmë që jeni pjesë e Albania Legends 2020 që unë falimdej që në ndishtni mu, Colin, Joen dhe gjithë. Bravo, bravo. Tashi do bëmi super mohabet sa të bëhet rumi tjetër gati si është për procedura. Apo ti gjipse më çau unë apo i dohen. Rumi do vendosim apo anë, ç't futen as. Ta shohim rumin? Po po. Zgjidh ndonjë çon të fuqishëm ozan. Ka na kërcim këy Adam shokolada im tu? Ça Adam, po s'do dalë Adam. Fare, nuk i dalin më. E, isha Adamin na nxir vetëm ne zemra. Po vetëm ju duken ju. Po çaj vetëm ne, ha tashi po. Ku je jet? Shtiu çka ne, shtiu çik boj bëll dhënë më. Të thonë se Adam shokolata fillon. Tashi çuna. Atëherë ky ishte rumi i parë personte, do kemi edhe shumë rumë të tjera. Shpresoj që ti duket pëlqyer tashi jemi çik si shumë tre veta se na ka dalë joy tjetër, po s'ka gjë. Dëmajmë të joy me buk. Se tashi duhet me hongën gjithë fund muajit, e kupton? Bëj shaka. Shpresoj. Edhe kodet, gjoj, mos harro bëj gati kodet për çunat, a? Qoj. Okay. 2000 veta jeni live, po t'ju doj shjefi, gjithë na boni nga i support që na shofin, unë për ju osha ka felin në bun. Ju për mu se boni story. Ose boj t'ashtë të qëtë në gjotë tjetë. I këtë direkt, delet nga live, i këtë. Por, pëse kështë e këmë e ullit kjo ka rukja ime? Ha? A, se nga rangë të mikrofonat, nga kanë heshtë rumit... Nga që jemë i gjakë, bre, kanë të grejtë qumë. Edhe kanë bëmë të ullit, ha? Unë jam qikë, unë jam një 30 cm më i shkurë se kjo, e në këto kanë thonë, hajtë e shkurëtojmë kabikën kodit, 30 cm. Pa, ngrë, jo, 20 metra, si Mr. Bini. Atë e quna, jemi në pritit vazhdimit rumit, që në thonë nga i gjohë ju tjetër? Love from India, love India. Me qëra fjala. Namaste, bye! Namaste, bye! Qa është? Quna, me qëra lafi sot do bëjmë giveaway. Pra, mas këti rumi që do transferojmë ne direkt... Do bëjmë rum për... Po pra, do jetë... Do marim diamant. Po, rum giveaway e për ta themi. Pra, do bëjmë i rum vetëm për quna dhe live streamit. Për deri sa quna që janë të lujtë në turnament, dhe kanë një... Po, është të që rumi të bëndë? Po, e ka i sekund. Dhe kanë një shansë për me lujtë për të fitu diçka në turnamentin tonë. Kemi vendosë që edhe juve pjesës që po na shikoni nga live streami. Ju japim diçka, të keni shansë për me fitu dhe ju diamanta. Dhe ju shpjegoj Kola se si do jetë rumi. Rumi do jetë, ne do bëjmë një rumi që do marrim pjesë 50 veta. Rumi do jetë solo, do luni gjithë tek e tek, dhe do ndeshni, ai që fiton domethënë rumin, merr sa i la bashkia? 2000 diamanta për fituesin. 2000 diamanta fituesi, edhe ka bërë marr direkt këtu se po vakis jamin lehtë. Ti mund të sitim. Më thonë ke kena bërë po, kodin duha të regim live, kodin e rumit dhe kodin e gjithave, kupton? Këtu që buni gati për një rum solo, pak më vonë kur të thotë regjia, edhe që përtaj më qitëm. Gjoj djani? Pra kjo pra është itinerari ditës dhe jetë shuquna, do japim dy rume të turnamentit, pasaj do bëjmë i rum giveaway për ju që të fitoni 2000 diamanta për fitusin. Masa ne kemi prap dy rume tjera të turnamentit dhe pastaj do bëjmë giveaway dhe pastaj dy rume tjera dhe pastaj giveaway. Edhe kaq që dhe mbylli për sot. Ne natën e mirë. Atëherë sa të bëjmë edhe rumin tjetër gati. Si i majtë men marr burr. Shuna, gati! Po që e të rume, po pëse nuk zjodhe një dita mamë? Po nuk ishte këshin për gjithë? Hmm? Se kishe rume akoma duke dojnë? A, këshin pilu, e? Sekon. Atere, quna, jemi gjithë gati? Ma to! Ok, vazhdojmë me rumin e dytë. Kam ca emra që jare birë, zot i math, po s'ka që. Në mërnume me të bëjmë më të mirën tonë. Atere, kemi fillu me rumin e dytë. Kemi qunat e... Ti e ka nejme këto? Mu e di vetëm 2 veta të ola. 3?
Hajde një ka dhe ishë që. Kemi qaj on top edhe rë 22. Ky ka bërëmi në rumbi. Pra. Kemi qaj on top edhe rë 22. Live tuk e. A i sa orëgjë allë. Fabi që po udhët. Që po udhët i dele. I di YouTube, një unë që ka e përberë, një unë që ka skodit i të rafin. Një tekst që ka në letë shumë komplet zilajnë. Deklist Fabi, Lordi, Venomi dhe Pablo. Po duke si skuadër komplet hajde të gjithë të bimë, për të gjithë nuk është problem. Ne në karatë që punë për një dhe të e përbëshë. Skema nuk kemi të me lëbisë. Se për shqef, në kështë kisha duke hamë dhe duke pitë, ta shike këtë lokalit të batë të balën. Që ka putë prapë këtë kokë qepa. Që ka putë kokë qepa, për të pitë. Që ka putë kokë qepa, për të pitë. Që ka putë kokë qepa, për të pitë. Ate, quna kemi pra... Uuuu, e ka nul triplexin, finisht, direkt, qaj on top. Uuuu, edhe Pablo në top. Edhe jetë dhe shumë pak jetë jetë duke përbën me Pablo në të batonë, bërë. Edhe Skoli ka ngellë shumë lo, Pablo ka ngellë. Skoli ka ngellë tek plumë, Rafi, Tok dhe Skoli në Tok ka ngellë vetëm Edi YouTube. Edi ngellë tek pullë, ha? Shofim Edin, qa të boje? Ishte më gëllat për trishim komë. Aha, rrim komë? Jo marë burse më pijen, ha. Giveaway, atë e rumin e giveaway dhe bëjmë komë. Komë? Po pa. Ajde t'i gëri gëmë. Ej, i dojti nga mrapa, i dojti nga mrapa. Bravo, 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 shumë atë qaj on top. On top. Sia, on top. Ma si mi u thonë sinë. Zëri. Qojni pak zërin. Au? Mase ta shim duke të u hapë. Ta shim duke të u hapë. Qa ka zërë i jetë? Regular zërë, qëna. Bravo, fuck! Atire, vazhdim se... Qa thonë, zëma? Ta që mirë, mirë, shpa. A se regullu të ashtë i djema. A se regullu zonë, zëma. Zonë, jo, kërë. A shi, jemi njime së tira për këtë janë të ufin. Kemi roundin e dytë, rumit e dytë. Qipim të tira për valjas. A da e lëviz që jetë tjera, po dojnë që ka punë të... Veq këshur, veq këshur rëti e plak. Veq këshur rëti, vetëm nga lartë do. Vetëm nga lartë do t'i shofi. Smerë të në shimë atë. Ta shi, si që pa e shikoni, asë t'i që se sem të marë. Po zije, se kush nuk e ti. Si që është këti me... Kush që është? Kush që është? Kuj duke i për në zone? Ullë e pak zone lojës atë. Ja se do bërtasim dhe shi, do bërtasim. Pa, pa i gjurim. Unë qa pesa i ka unë fillo i guzare. U bra në krejt në e poshtë të prekë. Si, ka ngellu vetëm Pablo. Vetëm Rafi ka ngellu. Vetëm Pablo ka ngellu. Pablo, shara. Ah, kjo Pablo. E ulli Pablo. Qe boni? E ka praj. Kok shje pa e ka praj. Unë i pas ka qenë. Ka tregu... Shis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 h
Na, direkt këtu tash se ke fiksim ti këtë. Ne shkojmë shiell këtu nal. Ka të shkuar. Çe ka kohë mirë plak. Atë ka gërë. Komedial. A më është bukur ta kesh fikët bësh video kështu interesante. Tak din joy to si dashur me të David Dorch me shkallë poshtë. Një zemër këtej nga kaut tjetër. Ai shi, tamam, tamam, po shikim se po alla ka dashur çonat po mundon. Këto qunat e lëbëse onë e dërqë që kanë bërë qërë. Njëmë bashku, bashku. Shka këmë dojë, dridhe, dridhe, belin. Dridhe, dridhe. Edin e pasanur, e adin finisht. Edin se i kanë thonë finisht direkt qunat. Si ta finisht edin direkt? Pa, direkt qunat s'falin. Rafa, e ka ullë një Rafa. Qërë bërë, qërë bërë, qërë bërë, qërë bërë, qërë bërë, qërë bërë, q Venomi, ka shkut, Ersul dhe Triplexi, e ka ullë dhe Rafi një, Pablo si jep finish. Ta në të uvrasë si zdo shte pulës e? Ndërkohë Skodi e ka ullë Fabin. Janë 3 kundra 2 tani. A inshallah në të nga dalë që i këtë i këtë sa nësë kemë rënë shpetë. Falni. Ju kërkojmë dje sepse ka harru me ti telefonin kjo i fanë shumë. Kuta marra Rafi, bismillah. O si ka shku Rafi me kokë. Rafi, ull Rafi. Edo dy kanë ngellë këtë. Daj, Lordi ka dal, e ashtë ullur dhe. Ta shi 3 kundra 1. 3 kundra 1 zemë? Qa 3 se ka 2 janë me... E kam... 1 me 2 e kanë këthy. Që po dhe jetë.
Tërbim më jetë. Tërbim sot, si ditë pushimi. Me zor ashtu, ç'ka bëhet? E ku je jetë? Hajde çuna, hajde kokshepa. Ku kokshepa? Ja ku është kokshepa? Ç'ka bësh, shi. Ataj shko. Ç'ka vesh kokshep, kollare. Si do vi, ç'do vishim edhe ne? Opa. O, ka kërcit më pëpesa. Jetë zihen këtaj të verë. Këtë kërcit armët, pra, qunat. Quna fatonin të zbukët, zoni kohëllit të në këta. Që ke buë, ke fikë t'jo plan? Jo, mund. Ne ka fikti ajë. Ço do këtë vion? Erdha për një minutë. Koli sir bek sa ta shohni çik mikrofon. Zëri Kolos, çik Kolos. Erdha, don't forget guys, like and subscribe. A esa ora gjallë. Hajde. Edhe se nuk gjon. Çë do bëj? Çë do na vjedhë? Ja se sa kam shef me dronin. Nuk dim na si bën. Ta heqim dronin. A kemi ata aty, ne e shofim pasat. Kur t'ket një reklam në i... Shë që bëjnë këto, duke më dhëm valë këto. Fillon valë në kuksit në, o koll, hajde të bononi. Shë di qa këngë e kam valë aty që këtë cena, da. Se i stohë që më kishim bërë të gunë. Ta shë, ta ishe i buga i kërcimi. Ta një po, erdi zoni. Hajde o koll, se u regulove. Kujdes që a flisni. Fabi, 4 vrasje, Fabi, hajde. Kështë po kjepa vetëm e qoda i e për që e ka e frikshmë, kështë ta mëm po kjepë. Ta mëm, shishë djekë për ash. Shika, e shumë Fabit. Ate, me vëllu Fabin në katë dhjë. Fabit pasë e shumë Fabit. Të borë ash qona të këtë bashku. Daj Lordin, e ka në. Bo, lufta modhe, lufta modhe. One Lord. U shpirin. Ja nullur dy veta. Tre, ka ngell vetëm venum të në. Qatë nullur, di? Lese, ma këshin pas harru këte. Këtë mikrofonin me tek bateri. A dhe e qikëm? Sa janë ozemë? 1.3 për këtër rëjst e dyshënë? Ka nga tru emën, apo se dima si e ka nejmë, se kanë shkët emën e rumit. Qa thua? Që rebuni mre. Ta mëmë, që rebuni mre jau. Rafi 6 kila dita, që s'ka ko ma për të bë kila. A Maril dhe ma ko ma të rekordi me 11 kila. A dhe jabin e legatit nëse ka po shumë kila, ve. A mos dhe leg. Jabin e 2.000 diamante. Jabin bashk 1.000 diamante tjede i të bërë. Jo të bërë me 4 milion 1.000 diamante. 1.000 diamante me bulli kamer për je lit pas falës. Kushtë ta falë? Ta shi dele lit pasë. Kushtë ta falë, ja koli. Mirë, sotë dhe ti i mi. Sotë dhe ti i mi. Quna! Një apë dhëtë mimër. Kush fitot turnamentit dhe më thonë me më shumë më rrake dhe djabin 1.000 diamante. Një unë, një kojnë. Në dhe një kojnë. Kam su me shmi më t'la ta më t'azimës. Nuk e njofin e do. Nuk e njofin me i mishë. Hajde, bërë të fjitë. Je, një pa konel të repani. Në dhe një të fjitë. Je, përshi... Shë janë pozënuar i vizunat e në dorketët. Që janë të bojë që më atë e këtë jam atë me? Janë të pozësh për të makinë në dhjitë. A i po ju për në kamion, që diku të ikë në një po presim të në ligës në lartë. Qa kanë tërë? Zonë i tonë këtë dhe. I, a po i shqipi komendat e lajve t'jo? Vi prapë. Pa pi donë zvi më që unë ashtë. First blood. Shqipi... Vetëm kulli s'ka zë. A i së kulli në gjotë nga zonë imë, plak. Po pra vetëm a i s'ka zë. Në gjotë nga mikrofon imë. Vetëm së kulli s'ka zë që unë. Ndërkohë ka ngell vetëm One Lord. 4 kundra 1. Ës janë sulë të gjithë ato. Ës Lord ik putja vrapit. Ka Rafi. Rafi ka vajt 9 vrasje Rafin. Kan fitu pra lojën. Nuk e dim si e kanë emrin çuna, por race të dyshë kanë shkuar si grupi. Tani po. Tani po thënë. Zër. Nesër. Vetëm sa bravo çunat e rën 22-shit, Triplex Edi Rafi Skodi. Çuna keni fitu i Skod. 2007, më që e pas nga 07. Shë që e mërë ka parë? Së të, së po të tine, e mirë, ju ka të rathu gjojë që unë, a ka i ka të kodin, se keni mom së po të shi. E ka bletë tërbuni pukës, 2.000 euro. 2.000 euro njavë. Atere, urime qunave të rëjës të dyshit për kalimi, kualifikimi në fazën e më teshme.
Tani dje ma do bëjmë gati rumin për giveaway. Pra, vendi i parë kush fito do jetë rumi solo. 52 veta do më thonë, do mushet plot, a 28, sa është për solo? 28 a 52? 28. Okay, 28 veta, për gatisni telefonat, bu një gati gjithë që t'u japim ID-n edhe passwordin. Do futeni të rumi dhe fituesi i vendit të parë, kush del në vend parë, do më thonë fituesi i giveaway, fiton 2000 diamante. Shku që rini gati për 28. Boni gati që una, sa të bleten ke vas të mundo o vinqëm. Qëti dhe ka mund ke vas të mundo, ka i ky. Ka bo kontrat me portugesë. E le sopotin këtë, le librazhdin për Portugalin, keni pa në erë ju këshu, s'keni pa. E bo gjoj, skema 4-4-4. Bën skema në ta bërë. Fillon me skema. Bo qale ti pa shëbë. O quna, nuk ka kode o bërë. Quna, kodet më vonë, o quna. Kodet kër do themi në kodet, tani atërë do jepen kodet, si që tham dje. Asni nuk dinde që do kishte kodet dje, sa tham në kodet e dham. E shis në e mushit do të menjen një kur ta japim. Atëherë po bona gati. Shqisha, shtyje më asa që të dalin ato. Atëherë djema sa bër Rafi. Që nga Rafi në vrasje, bravo Rafi, edhe tre vrasje do kishe fituar shumë diamante. Ndërko papës pas ka bër asnjë vrasje. Sa të marrë edhe ky rumi tani? Që të marrin, marrë edhe kjo reklama e rumit. S'po del pra. Shifë. Ha. Del më, sa bonë më plak. Sa na hua që mërë? Pa shë bëni mërë në parë, me shiftin. A, shikoj ke, bërë përna, ti e fiksua tja. Aaaa... Ashtë edhe atam shokolata. Rumi, liga... Kryoje, ta shi kryoje, hape klasik. Ta bëj rumu në quna, si vje ke shi uve këtu. Ja, giveaway. Aesa giveaway. A, shë është? Yes. Oke, passwordin... Qem të e thonë të shio, të da them për pun... Ma ato, ma blokoj qik ekranin këtu të mos dalin live stream. Emulator no, është emulator no, mos e vështi me. Doja passwordin, ma ato. E keni lig, quna. Quna, ja, rumin, rumin do e keni tek liga. Po jo, liter numen, që është? Se dirëm. Ta përkoj mirë. Asë nuk e kom i din farë. Uhohoho. Po ma ato, blokoj qik... Ishe pak ekranin ton. E kesh? Oke, ja të bëjt e passwordin. Së shushur nuk e pas kemi vënd. Quna, do bëjt passwordin gati dhe do t'ju jap edhe ID-n. Kësho, po ka passwordeve. Klasik, purgator, bëj purgator, bëj. Quna, vët, shkuni të komendet, ku e do një rumin? Bermuda, purgator, apo Kalahari? Po dhe Kalahari, vër. Se kanë ko palos, quna. Zgjidhni pisën, këtë do një, Bermud, purgator, apo Kalahari? Me PC nuk lejon, quna. Nuk ka PC, vetëm telefon quna, vetëm telefon. Hajde, më tregoni. Prisni tapet rumi që të themi dhe ID-n, kodi, po në thoni pak në qërë ku e donin. Bermuda, një pari, prit, purgatori, Bermuda, gjithë Bermuda donë ka. Gjithë Bermuda. Atëherë çuna, me që shumica voton për Bermuden, do ta bëjmë. Do bëjmë Kalaharin. Bëjmë një atë. Atëherë një spektator game health fall damage. Mos e jos konvertoj ton, a? Observe block emulators këtu, a? Jo, yes, li. Kështu? Po, që mos tyn ata në kompjuter. Okej. Okay. Atëherë çuna, rumin e kemi bë gati. Tani do t'ju japim ID-n. Okej. O ma të bëj qik spam aty ID-n dhe passwordin. 372715. Atere, ID-ja është 372715. 372715. Dhe passwordi është 4 njësha. ID-ja 372715. Passwordi 4 njësha. Nërë dhe quna. E larti. Bravo, bravo quna. Umush. Edhe njësë umush. Edhe jemi gati, atyre. Është mush rumi full. Fasemi dhe një Vincenzo në fund. Atyre, bëmi gati që... Hape dhe ekranin ton. Mato, jemi gati dhe për ekranin ton. Mato, hape ekranin ton. U hape dhe ekranin jon për pak. Do nisim dhe rumin... Pejt sabot. Dhe rumin e part e giveaway. Mato,
kjo del full. Po u full se 48 dhe o çuna nuk dhe 100. Edhe jemi gati. Atëherë çuna, jemi gati dhe fillojmë rumin. Okej, okej. Pse pasën gjet kjo? U sa lag paska. Kush ka tani në fillim? Pa, pa, pa. Ja, shetë të rrugu. Atere, shi sa veta janë më, shi, ku jeni djemat, ju shove që i galardun. Pas kemi dhe një kriminal banana. Kuna, sa veta ka pa video në time sot. Shkon një gjithë bo një like, më saroni, jo? Pak e kam. Sa boj, boj shaka. Se e di se gjithë e keni myt me like atë. Twitch është para. Po të shofim dhe Twitch në qa flitet. Se njërë... Më futet pse, quna nuk lejot me PC, vetëm me telefon. Atere, bëmi gati për rumin e par. Filloj me rumin e par, kemi, t'i lezoj qik e emra tani. Atere, kemi Lit, Rëtë Lider, Crazy, The Nom, Snake, Erion, Da Cruz, Gerti, Danger, Bes, Orion, Gesti, Princi, Simple, Elarti, Rolexi, Sheffi, Boti, Teti, Edit, Lordi, Cooks. Fuego, Lali, Beast, Anubis, King, Slimsi, Kaizen, Kasapi, Malboros, Valdark, Lideri, Orgito, Off, Narkoza, Tysoni, Glizi, Kriminelli, Toxic, Kukakashi, Shot to Kill, 25 centif, E2S, Daku, Lil Pump, Ray, Alti, Smokey, Chop. Ka plas grushti pra këtu lart ku shkon? E vrave, e vrave. Nëse Smokey ka vrar Erionin më vrasje më parë ka qenë Smokey. Kemi Vincenzo, hajde ta na xhaj. Si si do, as si los. Çka akaunti pas këtu? Këtë emrin e kam pasur një me një akaunt. A ke pas në 2 pika? Me 2 pika e pikpyetje. Ah, okay. Frankie emri faktori. Dhe lideri. Pra, çuna, kemi 46 veta gjallë. Të shikojmë çunat. Ja. Ja, është mirë shoh. Si jo është fort. Sneku i shkret ka ngel tum shef tu majt faktorit bashkë me Aronin. Çuna me server Europa është po është në ligë. Çuna, kemi prap rume, mos u mërzisni. Ju tham që në fillim, rumet i keni tek ligë. Kur shkoni më kërku aty për ID-n e rumit, e keni tek ligë, jo casual. Fake Vincenzo in game. Iiii, ka ngele shkerti. Da Cruz i vret Fuego. Ajde da Cruz, ajde. Erti, Danger, me gje, to janë shumë afrë me njëri tjetër. Me numërin 31, kush është 31-shi? Sa ma, kush me? Anubis, Eliminated. A, qëto? Besi me mask, si Sokoli. Qa bësi lëqë, shi Aroni, po Prince kanë në faktore, ka dhe një. Edhe Prince. Atere, Simple është në luft me Cooks. Ishte dhe Prince atë. Po i bën rush kjo Simple. E shikojmë pra qunat. Ndërko, Crazy ka vra H2K botin. E ka qu për... Kartë dhe mikrofoni regullum. Po li Europlak, e ke zonim regullë. Thuj jere se kush dhe vinë, thuj. Thuj e quna, e e e Sa erdi u bëdhe i vrasje direkt. Qar hetë shodi kjo Simple Kid Cooks. Qar du bëdhe shilë, ma shvigoni që se s'kam shem linjën. Êshtë rumi giveaway qak. Rumi për diamante. Sajla me 2000. Me 2000 diamante. Sa që una e gjallë deta shi? 39 veta? Pa, pa, 39. Oke, solo është, e? Janë gjithë tek e tek, gjithë se cili me sub vetë. Hapi e këshu në gen halakat, hapa e hartën. Kjo të flet gjumë. Hartën, hartën. Me men, to. Me men, bravo. Oh. Shive, gjitha ne mërë, gjitha ka tega. Po këtu si që kanë dy veta këtu këtu faktori, shive mos janë botë tema. Ata janë njërë është poshtë, njërë është lakë. A, njërë njërë në altitri poshtë, ne? Okej. Paska, shkojmë, hajde shkojmë njërë në Milës, dhe ma. Shumë lakë më bukja. Bravo, shku në Milë e këtë 22-shin. Shikojmë ka dhe njërë në tuk e Milë e këtë, ku është e tipi? Ashtë tuk e rruga poshtë. Ashtë këtu ke ura ishtaj, shiku që ka poshtë.
Ku është fut poshtë? Është fut poshtë nga mbrapa. Tokë, shiko. Po, hajde këtu, hajde këtu. Ku shkojiet? Ai që ka si 10, 10 ring shumë. Si vjen nga mbrapa? Ia, si lesa që ka qenë apo le, le. Ik, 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 sa qenë apo. Mos si kështu, si më shëntoi rrugës, po shtypi buton tak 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 ik direkt. Në kohë po pret akoma në mio. Se ka pa jesh parën, po. Okej, okay, shikojmë herë, erdhi te ky 44 ka milli, ëh, si ka imi ky smoky. Smokin mill, kemi tre çuna që janë gati këtu këtu zona milli, tani zona master elektrikut, anë poshtë ka full edhe. Njëri do eliminet, ky e 2S-ja do eliminet se çfarë pati zoti madh. Shikojmë, kemi edhe këtë nga Valkyria, që ishte te turnamenti. Një sekond. Godre, ta, këta shiko, këta duhet me pryt me umil zona, lase, shiko ka hypej, pa harën pas, qa pret me bëk tu? Po zjeshe me grushta, e vrau për një jetë. A i po pret ashtë i ti... Vrau një me grushta, të nërë, pas kishte bonti? Princi, Krezi ka vra shefin, ndërko që kemi princin... Për marja menq. Princi me endrin këtu, ha? Princi me endrin, ndërko... Jan në Mars Electric. Prit, prit se ka për, ka për të përballë se doli Endri, doli Endri. Se pas. Hajde princo. Bir. Opa. Ço po mor? Se pa fare, prit. Se ta kem pa. Doli këtë dera? Endri se ka pa fare. Ore Endri. E prit ka tjetër Endri. Uf, çe kalon. Tamam shumë lola. E ka me Dragonove. Dragonove kineza. Bravo, bravo. Po pas marrta me damage 135. Të shit presim, presim mirë se çfarë do bëhet. Lëvizë që zëvon. E gjio. Nishi lider, jo? Lider që janë. Sa vetë pas ato në Clock Tower pas? Clock Tower ka shumë këtu në. Venal, venal, venal. Ka shumë vet. Shi që ka njëunë ke kulla, as nuk e gjuti fare ëll, ha? Po s'ka si mira. Lali. Kinë apo? Ik shpejtë. Kingu që ka shtëpia të mrena? Po. Në faktori u doli tani unë lider. Ja dhe zona ti, ha? Kë kemi afër këtu që mund të luftojnë, atë kemi. Shi si e ke zonën e Cape Townit apo? Shkojmë Cape Town, se që ka full Cape Town. Sekond, glizit 33, shimin në filmin në këtë nëmë. U, e vrau kjo, e vrau altin. E vrau, ha? Pa, pa, e... Ja bonin e me dorë. E bërë dhe me pashë. 34, luft, 34. Me pashëm, thot. Më shpi i mrejnë, ha? 34 me... Kriminili me këte smokin. Smokin, për fred. Një sekund se që do bërë kriminili me smokin. E ka poshë, ha? Edhe një qanë shkolle. Ska për të dalë kjo kriminili, ska se me dalë të në Faseni dhe një kriminal banana. Kriminal banana. E smogën duket se nuk do të bëj luft. Po ku do bëj luft aty? Po ke edhe njërës poshë Cape Town full, ha? Dy rëpë që ka. Dy vetë janë aty, janë lagë e lagë ato. Këto dy që janë afer, këto dy... Prit, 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 prit. O kriminal, kujdes o jetë. Një me granat, ka vratë datën. Prit, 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 prit. I doli, doli, doli. Shot vramë, headshot e kapi, ha? Headshot kriminali. Headshot full, ha? Jo, i ran një herë, i ra po ka vua lokun direkt edhe është karikuar me jetë direkt, kupton? Te Gesti është në Poçinok së bashku me Snekun. Sneku dhe Gesti, ha? Sa janë dy veta janë? Po, dy veta. Jo, janë tre mos e mësoj edhe një maton Poçinok. Çi i ra për atje? Është i ra Gesti direkt. Ka ikë shfish vetë shpejt. Po njëri tjetër ku është thonë Lardin? Të lart ai. Na lart, ha? Paka shumë janë të gjithë. Shikoj, shikoj çka i një dron atë maton. 34, kush është? Kingu. Është afër me A njonin këtë maton, që shikoj Slimsi. Slim... Slimsi mi. Bravo, Slimsi, jafi, ko të e puta? Vete malbërës kishta. Oke, nuk ka nevoj, shikoj të ashim. Slimsi në kemi në mes Clock Towerit, mes tu dikun për efekt Clock Towerit, ku faj kjo djali? Kingo është të posht, besoj se do këti për balë, këtë ashim, po... Nuk, prit. Shikojmë, Slimsi të ashim e dasht e vret, po nuk e ka pa. Se ka pa farë, hyni nga posht, s'kene me më Se i njohapa të shikë. Po. Shiko. Shiko të poshtë direkt. Sa duke dhe ka pa. Dhe këti përballë Slimsi me Kingu. Shiko kapi i tikëm duke dhe. Ate edhe Kingu këthet. Edhe Kingu kanë gjuhë duke gjyët armën këtë tipi. Jemë që të që në gjitim shpije e bon. Kimi shpije. Shkoj e ke Kingu këtë kejtë e kallë. Po kontrolën të mos i kësherën që i salë poshtë makinës. Pse si gjuhë? I ra, ha? Njerë tek i ra. Mos e levisë shumë shpesë se ka përtu amarë me në quna Ban një kënë se mojtë pëllinë. Sa vetë janë, thotë. Janë edhe 26 veta gjallë akoma. Janë halakat, gjithës e cilin pozicionën ndryshme, dhe me thonë është pak e vështirë, të ashi të thush për rezultat, por që presin. 34 ka dy vrasi, këtë kriminelli. Kriminelli, po kjo nuk të bizet kjo zemë? Kriminelli ka për balë kasapin. Opa, se lë shotë dy kjellë, ku e vrau atipin e? U, shi shiko të përte lim pamba të poshtë. Ka tre veta aty poshtë, më dhe, po shko
Sa e ka pozicion pak më të favorshëm, ku është aty mes fushës ai? Mes bazës. Është gjarë lart ai çunë tjetër, ha? Po bën ka lutë. Lëvizë pa më se mund të shoh vetëm ama vaktin, bravo. E pasi me sniper. Çike mirë. Ja ku kanjon aty bon, bravo. Bravo, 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 bravo. Ky ka vërtet vlerë çfarë, çike pak? Jo, kalem ato në kodrës, ai. Lart ti kam shpisë si rria tim ka dytë nuk të vis fare, ha? Njoni dole eliminate, pëse dhe eliminate, qa kam dhe? Pampi kam, e vran, kër e bën eliminate dhe... E dojsh makina ja, i jertë mrejna ja. Kujen? I dole mrapa shpis. Pa e ti tërku është ideali tjetës, ishte dhe njëti maton kodrës. Êshtë një gjithër. Pampi, ka neta tjelarde. Kjo në zona parë, ha? Pa. Dhe pak nuk e ishtë në gjithë ty në bërë. Edhe godre ishtë atë eliminate. Qikon është maton shpis. Hajde si me dy jam. O e lart. E larti. Hajde e lart. Ska që e lart se ki. Do vish, rinci ka do vish. Po. New kill. Lali. Po ma lali vrite. Këta dy një lën këtu, ha? Ta otuar për Lil Pumpi. Otuar? E ka pa të shik. I do e qot. Një herë ka bërë. Bërash. Ka bu dual Lil Pumpi. Shishi e ven kret gjollin duke ullë, ja? Pa, jam su gjitha që këto është taburë, daj. Hajde quna ta është rejtë një vidi duke që qikë një jetë. Pas ka internet. Jetë! Bjeri mërë! Lartë, pas ka internet, e ka vra Lil Pumpi. Si ka mund si qikë të ashtu jere, mërë? Nuk e di. Lil Pumpi pra, ka vra... Vrasin e pare Lil Pumpit. O, Shqipe, mjep një koqe të përdojnë në gjithë, ne nuk bëm do të magjia, borë, da kuptën, ta shimara, ishtë një trunin të ashtë duke komentu gjithë, kode, ne boni ma vlajnë një ma bet tjetër, hajde këtu për, ne për komentojmë, jemi duke bëjë gjithë bugur, ju të ashtë kode, të kur ti vjen ura kodeve, dyjapim kode, dyjapim shdoj gjithë që kemi mundësi për t'ju dhonë. Orë të ashtë të komentojnë ju gjithë natën e gjithë ditën, kur nuk është momenti kodeve, nuk ka kode, lë. Prisni, 2 minuta, 5 minuta, kur tjetë momenti kodeve, dyjapim kode, dyjapim kreator, qatë doni ju. Nuk ka kode të ashtë. Po bëhet kjo rumi, kur të ketë mundësi kode, shka dhe kode. Okej? Okay? Ata është i zemra kretia duke... Ata që komentojnë kode, shht, përpushkruj direkt. Zemra kretia duke qatë, hajde. Ta ishi, letë komentojnë që këllonë, ka një përbalë e këtu zemra? Ku ishte? Pse ku ishte? A du për parë ishte? Ka të parë. E ka pa, ta ishi. Sira 34 në kokë? 34 në kokë. A, është ishte me MP-ja. Po. Në pak mirë banga lësh. Të shohim një çipak spektakël shok. Të përballen, ha, bravo. Hajde, Gliz. Go baby. Edhe Glizi ka bë 2-3. Po pse u trem ka ky Glizi, ha? Dhe ashtu prita e shoh valla, të më nuk do më humbe. Po kërcen, ai po kërcen, sepse. Ja, tash i pra u on kisha zemrën kretë me zemra aty. Zemra blue si toni ju. Votoni. Në Facebookun ton. Po, ato çojnë zemra çunat. Po ta shi si të qenë zemra quna të burë, quna të atë... Quna thjesht duen pak orientim, drejtdijes. Mos ta marrin personale faktin e kodeve. Atere, ishim... zona është duke umyllë, ta shi ti danger të duhet me zbrit poshtë, edhe grizi që e pret si wiki vjetër. Që ta e prita i se ka për ta varë grizi, ma e men. Me me gjashin. Që kujtja këpusër shot. Paf. Biri mërë? Aja është me anënën të kaldra, disa ka për shot e janë? Se vrata i më shumë. Ma në 94 e shodi është shumë. Zonën e pas kanafër. 100%. Zonën e shumë kanafër. A i shkajti kanë gëndë. Kanafër dhe 3 tjerë. Jema se s'te shumë jetë kjo zonë arbon. Ka për ta pritë të shim zonë po e bo. Uuu, Rolexi. Shqy që bo Rolexi të shumë. Shikom ku ule me la, qa bëjnë arbon. A nuk është? A nuk është gjuna fër jetë? Birë jo dëndë se kemë maskurrizë të. Jo nga 2 orë, nga fillu më shumë, nga 5. Nga 4, është zona 4. Nga 8 farë. Është zona 3. Po pra arma. Lizi shkon për rash Rolexit. Shiku është, shiva im kull, nuk për e vetë do të vëllo. Shisa taj bjeri mërë nga poshtë. Bjeri mërë griz. Do në drejnë. Ka për të shotë, ha? Ka ndëko, ka sabja, ka vratë. Ka sabja, ka vratë dhe dëngjën që do në. Vratë dhe dëngjën atë ishë bëjtë e jërë, ha? Gre pak, gre. Morë, ku i që ke këta? Qa bona, morë? Qa së në drogë, morë? Po që vaj një me lartë, morë? Bravo, ashtë. Ta i shikë tu e zemë, po pa të dy aty, morë, të mos e mbo tema, të shtipi ke një shkipi. Janë të luthu, ka vuk gjuala i lini. Shiku që kam dritare, ja? A, bën, glo. Ati shofim të dyja, kësho.
Bravo, bravo. Kemi çiçek të bravo. Bravo. Kemi dy përballë e bravo atë. Aroni ishte si për faktor çfarë. E ka vradë. Na dretaria nuk e priste fare atimin çatrimën. U lidhë kujdes se ke një njëri të poshtë. Ti si është bëu me flak ti këtu? Ai është kill leader. Ai ka më shumë vrasje nga gjithë. Ai ishte 7-a? Ke po shë vetëm drop tash. Në drop filloi. Okej. Ti e bursa rregullon. Kasapi kam 5 kill, prandaj del ajo më shumë se është on fire. Na, shi. Sa e pa panë nga sabi, eh? Shi, se së shive sa kohani ma donë, mu. Snake është ati ma donë, kjo. Lilpampi ka dalë eliminate, e ka fra prince. Ati e takuzi është duke u afru, shi, ka sabi është një kjeshtë në rrujt. Ja, e vrau ka sabi, dhe majma, shive që dhe, fa. Faktor, po pëse ka të dhejmë i rang nga mra, pa prap kjo. A fëtoj se ka pi zona, futu shtive ka ka sabi, shtive se ka përbërbat ma dhe gjashtën e direk. Se ka përbërbat Se kap në e nuk të bëma që Unë të mujtë O, bëbë na, vëdhim të kujtër E Ta që kemi përbale me kasapin me lëstë darëzu Daruz Hajde kasap Këtu, opa Shi Skema, shumë skema Mos mërë se të kapet shota shu E ka kapje 6-6 E ka pra ta kruzi Pse u tura shtu Pse u tura shtu e Gabimi mal Gabimi mal për zonë Tu me snake-un Prince me snake, ha? Ta shim duke da të flakët e ka prince. Shishti doli nga mrapa murit e, ha? Shishti, ta mom gjarë për kjo. Ta mom gjarë për, ta mom. Prince i ka kapë. Shiku fut prince, shi. Me kolibet vogël atë. Udina i granatë aty me kurdisje, bum. Ja më se, është duke jarë dhe e lesëve nga mrapa, ha? Ta bota duke shpia. Duke jarë dhe lesëve nga mrapa. Na, u shqitroni. I, për qa ka këtë kompjuter që rrje, i këm drita na herë, mu. Tash. Na dy herë. Okej. Asni në polevizë në veni për momentin, ha? Ako më shishi pas ka artit e këshpia, vëzdejme. Pas ka artit e këshpia. 4 veta prapa t'jënë të sepë, po. Edhe 8 veta gjallë që ka, në? 4 dhe 4 dhe ima dhe unë. Sa interesant? Gjesti me lidhe njën të shpia të po. Po kësë nakje, pëse rrimë zonë, vëllë? Ka janë da si ku përlozin kërë skuat, ashtë. Aji, Lali me Matel lesen në vranë. E vrau Lali mduke, ha? Lali është plot në gjak. Ja, u është duke rrallë. Prince. Po është duke rrallë. E ka vrarë Prince. Po e vrau Lali kjo. Afrohet Prince për me vrarë Dakruzin, është duke u gjithë në rrallë nga Snake-u. Është duke u Prince të shimë në parë. Headshot o të dava, e të Dakruzin kjo. Qarë headshot i ka vrarë. Sa u bon këshpia, tre vetë bashkë. Prince mund të ketë rastin për të afitur rrumi. Ate, ta një të shofim Snake-u. Aroni, nuk e di që është Aroni, këmë e në kërcet shotgani. Bau. As jesë i rrë. E ka bra, e ka shot. Para shoqë. Shiku njëri mas pemës aty maton shiku. Të tre janë te vetëm princë. Ti je në 2000 diamantë. Tamam, princë do kanë poshtë. Doli flaka tani. Morë. 4 veta gjallë kemi asaj. Hajde princ flakërima. 4 veta live. Tashi, edhe 4 çuna kemi, ha? Shit shofim, çofim. Sian hallakat. A tashi bëmi lojë të bukur. Kush menon se është më favorit për fitu? Tash është më favorit nga gjithë ata princë. Princi do ti? Ai ka zonë. Un kam vërtetë se ka për të fituar Gjesti. Un them princë. Un them princë edhe un. Po ti qira princi Gjesti prej këtu orë. Ça? A princ apo ska vetë Dragunovi nga 100? Ato dy herë ke jashtë të dy se i gjujnë të dy këto. Ashtu ë? Po. Ja princë, vrave princë ata. Edhe ke tjetrin me shumë mundësi mund të gjuj princë, e ka vrave pra princë. Ti shkreti ti duhet me vrapu tash ve gjallë. Ka vënë gjallë. O është të gjënë ma tonë, bura bujë, ha? Nga me, vetëm të të dy, një kundra një tani. Uraj, Prince i s'ka për fitu, është sigur të. Pas ka launcher? Jo, pas ka... Po i gjuka nga kjo, jo. Sa me crossbow. Vartu. Ta shikojnë. Prince i pasu nga dhe glow wallet, me Dragon of tani. Duke se s'pas ka me... Jo, pas ka. Ka për ta vra Prince i nuk i, ma e mërë. Ti the për gjesë, të në shumë që prapë se fiton. Unë s'du të fitin princi. Ka e zi njështë duke bërë rash. Ka fëllu dhe granate parë. Opa! Nuk i kalqu me stati, kalqu direkt. Qofim, ka fën glowallin e shumë. Ate, janë afru qumë një ditë. Më për 20 kundra, më për 5 tani. E ka lën shumë low, e ka vrap princi. Po birë mërë njerë, arroj farë me gjyte. Princi fillon. Arroj me gjyte i shkajte, e vërte. Klikon e ta shofim. Bravo, bravo Prince djali. Bravo CT Princi, bravo Çuna. Ai jutura ne harroi fare. Edhe Çuna tu mendoj CT Princi thot. Bravo Çuna, bravo no. Princo, bravo KT Games. Me 8 vran, 8 kill, 5 kishte kasapi, çfarë? Atë Princi me 8. Tash çka? Mai mai din Princi. Si ti mai din Princi? E kem mai din direkt. E mai tani në direkt.
Prince, Prince djali, mos dil prej rumi. Prince Lieka. Prince. Ja, ku është Prince. Mos dil prej rumi. Atëherë Princi Inspection. Noi çika i dinë Princi këtu. 476 këtu. Ah, pit pit ashtë, pit ka fik. Mos dil nga rumi, lutem 2 minuta. 476. Pas e shënoj. 476 10 32 292. Shtiva 2 2 7 6 10. Ma thuj çik. 47-60-32-29-2 47-60-32-29-2 Edhe i dinin gjerë kam zonë gabim. Mos të marrë diamante. Ja që një tjetër. Oke, oke, ky ishte rumi parë. Ta shini të vazhdojmë me... Me rumet e klaskuadet. Me rumet e klaskuadet apo të bëjnë dhe këtë në... Princo, diamanta do të vinë me... Me zarf, me shpia. E, gjoni më të shë. Mosu me rakos, quna falimderit gjithë dhe ju që hytë në rumë prapë, por ky ishte giveaway për tani. Atire, kemi 10 minuta pushim, dhe të rikëthemi për sëri me rumin e 3 për ditën e 2 të Albanian Legends 2020. Bravo, edhe do vazhdem prapë me giveaway, do kemi edhe shumë giveaway tirë. Mosu me rëzditni, 10 minuta shkone dini pak banjë, pini i kafe, edhe sa të rikëthemi në prapë. Ju i zoti kretve. Edhe shifemi për 10 minuta. Patjetër, patjetër, patjetër. We'll be right back.
0-1. A më rëtë një. Ja, sak. Jemi, oke. Oke, atyre u rikëthym, prav jemi live të shi dhe po presim avash avash të bëhet gati dhe rumi 3. Rumi 3 të shkjusëm e po? Po, rumi 3. Sa të bëhet gati rumi, ne do kryojmë një mabet të shikëtu. Në thynë e mabet. Në thjesht kina uja një 2 minuta. Jo, shto, jo, se dëmajmë ne copyright këtë pa dashi. E bënë të e në fix. Tamam, edhe... Pa tjetër, ja të respektojmë i qika dhe qunat. Që kanë qëtë, më në fund dolem, dolem më rëpur, dolem, anë gjona mirë jërësë. Adi ikim prap, ikim prap. Në gjërës e sikën. Në pikin e bo kërëta, po... U bukosën të atë dy. Jënë pritit vazhdimit, rëmë të ashtë si që dini, dhe nesër është ke faza parë. Pas të kalim ke faza tjetër. Që faza është mas nesër, se unë zdi shumë në këtë fazën? Jënë 7 faza... Në 7 rënde. Në 7 rënde? Në 7. Me 7 raunde, po, dhe marrin fazet kualifikuse për në qerk finale. Pas, jo qerk finale, kemi dhe i fazën e dytë, pas të kemi fazën qerk finale dhe gjys finale dhe finalja e madhe. E marvesh, e marvesh. Ok, atyre, dhe me thonë edhe një dy ditë tjera që kanë këto fazet e kualifikuseve që faza e parë dhe dytë. Pas të? Finalja dhe qerk finalja, gjysën finalja dhe finalja do bojnë gjitha në një ditë. Pra, ditë në fundit të turnamente do bojnë qerk finalja, gjysë finalja dhe finalja. Gjitha bashkë, ha? Dhe shpallë e fitusit. Inshallah, sa më shumë fitus këtë radhë. Kësha në lënë një lek neve. Kësha në lënë një lek neve, për qitaj. Thot njoni. Ke mërdhif që kështë veshë i brusët madhë, thot. Kështë për të ka puqin në përrujo e kështu. Vete kur të nëzori live, vej. Lili, mos e këtem rapshe, pashe, më thamë. Kështë veshë ka puqin në? Djemon, në kanë prurë sabatanije me korenë tu, për i kena knika pisa konë. Që si ullit dhe pak të mikrofona, që të nga dukti qikë qokës. Mikrofona? Ekranë atërë. Tapetin. Batanijet. Jemi në pritje në vazhdimit rumit dytë. Os postoni budalishe këtu kode e gjonas, nuk qa kje? Nuk ka as kode as i gjon, por që... Kode dhe masë do kje? O që patet, pas ka nartë të shumë nga Librashti, po në shifë nga live. Qa përshendit ke për gjithë shumë të Librashti? Ska më farë. Që s'ke përshendit? Pidaf të ala, po se patën bëtë njërë, nuk shkeli më në Librashti. Po tani ti duhet mi përshendet e qik patriotet tu i këtë mund. Unë për shemëll ata burrelsat e mi i thëmë, unë kësha zemër në kretë. Po ti që do të thërë aty në nga Librashti këtë? Jo unë kësha veshkat. Të veshkat i shkoj. Po ti aty në mirë ditoreve tuj. Unë kësha flokt. Atyre këtu kena besoj. Veshkat dhe flokt. Ne faktikisht kena bëj gabim shumë madhë që edhe mërëm edhe sot që Kena arru, ti përshëndesim gjithë shqiptarët e Kosovës, të Maqedonisë, Veriut, edhe kudo që bëna shofin nga çdo vend i botë që bëna shofin tjetër. Por, në thelb janë normalisht shqiptarët e Maqedonisë, Veriut dhe shqiptarët e Kosovës, sepse nuk duen anashkalu si kur kena bune. Për këtë gjonë, ne të nga përshën nga punë, hadi ikimësh. Kena respekt për gjithë. Ti do qënë shqipari. Ta mam, ju i të zoti kretve, edhe ju kërkojmë dies, së koli e i pari, që si kena përmen live, por që ta shi qa me bëkur ti merë ne e zoti men. Qa s'kam përmen? Ti falenderojmë pra. Faktin s'kam përmen. Ata pra që ta shpak me herë. Seriozisht? Ka gen arru me falenderu a Ersën, Vodafonin. Për le mërë, ne dhe të falenderojmë herë Shqiptarët e Kosovë. Burnjen edhe në tre që i në këtu. A ka qëna nga Kosova, këtu dhe nga Maqedonia e Veriut? Nga Tetova, nga ka, nga jeni, nga si jeni. Falenderojmë edhe Matën. Me pa matën, kove? Okej. Okej, janë regullë, i këtash. Tamam. Okej, në regullë. Futatë. Ta ishi, po thot, pak amant lutem, po. Unë jam nga Maqedonia, përshëndesim, po Kosova, Tetova, full janë qëna. Nga Tetova jam. Dvi shpejt! Kuta shkajmë, Tetov? Unë jam nga Stroga, ju përshëndesim gjithë dhe qëna. Ju përshëndesim edhe thash që ju kërkojmë djesë për këte anashkallim, por që... Fusin ajsë shashat?
Oh, bo, bo, bo. Ja, senata. Ma pa sem to, sem to, sem to. Janë tjesh. Sa një veçan pasa këtë tipit. Kua është, kua është veçan tërë? Si pëllojnë me një, janë me një. Kua që thua e ka 10 numër. Ato me 9, me 8 janë veçan të pa. Okej, okay, ta shia vash okay, avash, po vazhdojmë. Jemi gati për të fillu me rumin e 3 për ditën e sonqme. Pra, fillojmë lojën dhe të shofim kë kemi, ishte një grupë CT dhe... Pasim i dhe i prins të. Prap me Facebook, me Instagram, a këta me imre Instagram është. Ta mo, me riso, a ka pat parin mom që ka pas rezultat që kështë marrë 5.000 follow. Kështë disa duket marrë i dhe ishte. Marrim, kapim dhe edhe në nëjë gjo. Kemi qumë dhe Old Friends me Ergis, Jani, Alon dhe Tropojanin. Kemi CT, kemi CT. Një smile face, ej, Kobra, Skobaj dhe Speciali. Po. Njërës për qumëve fitok më i mirë, qovim të nadurën spektakl, apo jo, si që ishim dhe rumën e tira më për para. Kush ishte spektakl? Ai rumën me buqë i tatë. A, përna, ta shirë do fol për kategori tjetë, ta shirë, për mjë, kështë. Ta shirë. Pse bëjmë ikët, se kam vdekë këtë gjonë? Ka shme bugra, me. Qa me bugra, jo? Ka shme bugra, se shok i vjen t'i. Ok, ja ku është janë. Ka shofim nësë, atas... Ok, I'm sorry, boss. Këta një këtojnë qëmën të CT-s. CT-e kanë vu këta, po qa CT-e mund t'i e nuk e di. Mund t'i nga CT-e lushnjës, apo CT-e ka dhajës. Qa ka bërë gjisë. Qa e vrau? Direkt headshot-at e si. Headshot me pëpes. Shi, dërmurër. Sa frikë shumë të. Amar Trobojan, bëj vrasje. Pasa vesh e ca si zetë djeli. E bone i tipi. Dy vrasje e gjisë. Kemi... I sekund, vazhdojnë. A, se di. A, oke, vazhdojnë. Kesh gati mund të vazhdojnë. Oke. A, e di e di shovi me dronë nga lërë quna, që të bëjnë? I sekund. Quna, i sekund, se kam qik problem me mikrofonin. Okej, shëshyë. I shala, bot maj mikrofoni jo të jetë. E, ta shi lërë, ashtë dhe më gjojtë, dhe ma ishtë i këta, hajde ullu këtu, hajde ullu këtu, mos kjetë tërë po zemë, hajde ullu këtu afra me. E se strafu në. Kam për tëra tisët. Ma se do më vishu të. Pja dhe të ramen në Vicenzës, ta shi këtë tira alën sëmë. Taj pas kam pëse në e lakë tukë. Pa tjetër, pa tjetër. Alon, i kam vash këtë shpejtë, gjime zero. Asi kjo, asi kjo, he? Zero vrasi. Bravo. Ta pas ka... Ne ka të marrë seriozisht, ta? Thuj, Gjojt ishe masken. Jo, masken, Gjojt është duke e majtë për faktin që është ligj i koronavirusit, i COVID-19-ës, edhe për këtë arsye lejo që t'jemi tra veta apo një ditë pa maska, kupton? Kështu që në thjesht po zbatojmë rregulla se edhe unë mos ishte Covid i unë deksha ish maskën, e kupton? Gjasma. Gjasma, bro. Tu pasim i dhe i lepër falca, se është nga ta lepërit. Tamam. Do po vapon pas sa vesh këtu. 2-0, domethënë këta çonte CT-s as i kill deri tash. Ta pas kanë hyrë jam tu kënd duhet. Basë kanë këtu na skem për ta kthyr lojën apo zbava këtu. Ja. Po tash çan nuk bëva kip. Upa, ul kobra fare. Tropojani ka ul direkt. Ja ulën i ulën. Dy veta i ulën, ha. Këta CT që kanë vesh gjithë lloj apo s'ka lidhë. Dy veta. Po po. Ulën, ulën dhe tretën. Ka gjetë vetën. Ky që nga rrugë më i shpejt. Tamam, po shihni shumë 3-0, pam, punë sekundash. Shushe s'fasa si përpër. Nduke se këta nuk kanë gjyta si e masë. Nuk e di. As pluma s'do kënë gjytë fare. Base s'kanë, vla, kujtë. Legët i hargjohën kanë kështë gjithë. Legët i hargjohën kanë të mamë 3.800 njëni. Me këtë budget që kanë marë kësa rrë dhe kanë bërtipin se kanë bërtë bënë nëjë damage, apo janë. Ta shofë? Se kanë marë arëm të mamë. Shotgun gjatë, që s'fasa në marë? Më për 20-at, shotgun gjatë më për 20. Ja ti shofë njërë? Ko bra që nga pa vest edhe pak o kore. As shokët nuk ja blenë. Qa thua? Pas ka shok me të futme. Po bra, që këta shok? Adhirë round i 4. Pse erë të prapë, shumë më slajt e more. Pas dhëmë. A, në mikrofonin, ma të. Hajde u nuk tobe. Të pasim i këtë këshonë. Dhe këtë dy ka... Ta shi e pia i e. Ka luat ne, ma. Biri, qunat vazhdu në biri o këllë gjojt si Revi Censës. Afroje? Në i thaj, lise lam sotë, ne... Quna, ne lam sotë që të bënd të headshot. Me kry. Tha, kjo tha, imagino, tha... Ta bësh headshot, sotë. Pare si me vazhdu në live, nishim tu ngarku ato videot këtë rritë tonës sociale, dhe tha, kjo... Gjojt tha, o këllë, tha, po, a di bish me kokë, tha, sotë, dhe të jorë, tha, shtu... Ergisi e ka ullë parë. U bra një unë nga këta speciali u bra. Speciali, pa ullën e shullur edhe mjë e bujtë kishë. Ergisi shë e lëtarë një. Mario, kjo lëjë 4-0.
Zero, ka qenë loja më grupi më i dobët. Loja më e shpejtë. Si 4-0? 4-0 pas si kill apo si kill fare. Qis janë këto tan tjetër këtë lojë, shok. Dhe ka shku mjek ratit. Të tre ata. I prince 3 me mjek. Inshallah në narafshin kredi kështu. E ja duken gjok këtu un apo jo? Shiko. 64 damage speciale. Nesër pa 150 damage. Sa do të kenë gjithë fare? Tamam, as çifër. Sa do të kenë gjithë? Edhe ka shumë atë shi nga 1000. Jemi në pritjen e vazhdimit rumit tjetër për arsye se ky mbaroi shumë shpejt edhe do na duhet presim pak më gjatë, por gjithsesi tash do vazhdim me lajmet e TVSH-s. Do të çoj. TVSH-a ka kalu Kosta. Është Kosta te TVSH-a. Kosta? Maskën e supportit tim po thonë. Çfarë maskën e supportit tim thonë? Maskën, supporti, po s'ka supporti maskën çuna. Ça shkolle jo vetë, nuk jena për as për shkolla as për gjone. Jena për komentim, për live. Ju lutem regjist. Atë na liter ditë në rrim, na. Bravo. Ju lutem regjist na zmadhoni çik sorratin ton. Se on gjithë ky sorrat do jetë. Dukem një çik kështu te kamera. Tash që të folim për analizë për këtë lojë që kaloi, nuk besoj se ka si ja vlesë. Fare. Ça do thosh? Ata vdishën. Ata as nuk gjyten asi. Vetëm e gjon që mund është me thonë është ata vdishën. Se si se qa që shysht e tëk, nuk besoj se ka përbindrë. Ishim të i pa vetëm toki i përshishiftim. Nuk besoj, me them e plot bini që nuk besoj të kete ekip më dobës ato. Se të tët nuk ka asë një. Ja ka fillu të... Të gjithë bashkë, 1000 damage. Qa me 1000 gëte? Është shumë sakt. Si rifix, edhe këmë. Sa e sakt është? Êshtë bësi opinionist ashe. 99%. 1% për mand. Vazhdo vënë për mand xhep 1%. Po rumi tjetër, sa do ta ketë mundësinë në fitu? Kjo varet e burr, varet ajo, varet. Rumi tjetër do shkoj 4-3. Performanca e lojtarëve në live. Wow. Nuk mund ta përcaktoj dot tani pa i pa lojtarët fizikisht ose pa i një, pa i pam parë. Tjetër, patjetër, tash ne nuk folim dot ndër. Udi në Instagram se të kanë shumë ca. Edhe rumi tjetër na ka ardhur direkt. Ti je jetat njoni. Jemi mbrastu me Ivan. Okej, ku ku jeni? Më shpit teme. I qini maskën vetëm 2 sekonda që vëtëm, aq do ti! Aq do dhe screenshot-i. Aq do screenshot-i. Romino, atere po presim... Ma shkujt mesaj. Qa do? Qa që e mërë mësysh dja? Edhe jam të të thonë këshu live dja, jam të enxu gjithë që janë tu, i rofsh letrat nona edhe sa më shpet nuk se franceze. Ta mam dollet ki... Atë darkën kur do e kemi? Ta mam dollet ki mentaliteti shqiptarë. Për nuse, me letra. Përse, për qa ka shku gëtje? Më ne përshere? Ashtë deformim. Ta shim djekje si jemi edhe në live shqiptarë. Shomër ti më nga bo këtë si ndeshë ti të shjezës. Ashtë... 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 Edhe kolla të nuse me letra. Jo, jo, nuk... Por në, nuk i kje dyt parat zhjith këtë do të parë në dytë. Jo, gjithë të mu ishë që... Ashtë... Ashtë për fatë keshë është një diçka që nuk duhet të tonë. Sepse rinja shqiptarë nuk duhet prejë si ta një gjeni lusë i nuse me letra. Ashtë gjatë turpi ma. Gjitha shu për ikin të se do shin se mund të jenë çmenja 10 vjetë Allahs do të thotë se po ikin këtu. Gjithsesi, u mërzit diçka. Ai Romino ishte. Duket se po mendon ndonjë për vete kë. Trashigohesh vëlla këtu në live, nuk kam gjë personale me ty, thjesht këta po mundohen. Jo, ky po mundohet për vete, po i bëj gjatë duket. Po. Jo, thjesht mund gërfa në gjë. Është e vërtet. Jo, po mu nesër. Vazhdim me komentimin e lojës, kemi kjo era çe. Kjo era çe ka dy fytyrshëm duket. Shije. Kishte dy sarrat kja. Një. Joker. Sa marr 5 plus 2. Thuje edhe herë. Të bëjmë shaka. Si kishte ekipi parë emrin? Blood Thirst. Të të pinë gjallë për plak. Kështu është. Blood Thirst? Po, të janë të jetur për gjallë. Ta janë si vampira. Jam rahat që s'di anglisht. Ta janë në ndra. Blood Thirst. Po di gjallë se nga stëve me ndërë, se imaginojt dhe. Nga tri më shetë e shajt. Jack Pierce. Ima, po ta dirë shonë si do me thonë Jack Spirsh po e po Dja kësha fut ku di unë Co u thatë me kombinoshe Brekushe në gushta Ja këtu pasim një si indian këtu Pas ka marrë dhe sniper Që në rëndë parë sniper Të shikënëje që nga lartë dhe zemë Ose ullë nga poshtë Nga lartë Si dushti Okej. Si ta kështë ti dëshirë Adër si që e tha dhe Vincenzo pa pak mërët Ke ky grupi i Dream Kemi domethënë për praninë dy femra, besoj se janë të parat për këto që kemi pa. Tetë rrume që kishin na bërë dhe këto 3-4 që kena bërë sot për 12 rrume, besoj se këto janë të parat. Femra që marrin pjesë në live-et tona. Besoj se pak më vonë sipas disa informacioneve që na kanë ardhur, mund të jetë edhe një grup komplet me 4 goca
që ka bërë lojt, shpresojmë, dhe më thonë që të bëjmë një diçka të bukur, po se erdhen, dhe e bëjmë zotë i mirë. Në shala s'kallojmë po se erdhen. Të shi. Tu po presin gjithë Albozin e kap zona. Këta e nuk e bilë, Maria ku shko mëjt për dilë Maria në gardhë. Janë afru, e shumë keqë për bëdo të thersin zona tani. E ka nul skerdin. Alteo? Alteo po gjumë me digë. E kap 67, edhe pasan bë dhe mure me të pasan marë pinguinit. 3 kundra 3 tani. Ra unionit. Shqiptar, pasë mi do thërsi shqiptar. Shqiptar e të gjumë? Ullën 2 vele në vetëm shqiptar tani. E me sa duket mund të ullë tani nga Maria, ja. E u zu keshet e vdiqet. Era ka përshëndetje speciale nga Romino. E ullë zona. Si? O er, përshëndetje Romino. Kush era? Është Guildi Rominos. Është Guildi që lozën dhe plata plomo me... Nuk lejohet flirtimi për një loj që është në moshe. Në vjekes të shi po thyrë regulluar numër kash, neni kash, ne. Nuk të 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 shim live. Direkt, pushim nga puna dhe. Da, të lumë, goja. Ke bëha lalat 5.000 lekës në djeshë. I kishtë të dhjeta, se kërkoj 2 gjarë. Mëse afare e 5 shumë. Të shi, dhe, jemi 0 me 1 për Dream, të shofim, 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 se si ka përshku ki kjo loj. Duket pak sa loj interesante, për se kemi edhe për një dy femrave këtu në live që edhe dy femra që kanë ardhë mas gjithë tyne, fillon shoku këtit nga telefon duke nga cmu. Që qa bërë? Kjo është knockout komplet. Duke se sa e përvlu me shoqëria shqiptare. Përveç se ti trajtoj me dashamirësi dhe me respekt, ne mundohemi të flirtojmë live. Kjo është një diçka prapa nushme. Po shim për jashta. Ta më thonë, masit bëshim i fjallim ka shqiptare në fond, për jashtë. Për zhelesh. E pas anull dhe fësën. Ka arë tira tani. Oke, ull Maria. Albozi. Maria është ull. Albozi po tenton nga Maria. Albozi, hajde Albozi. E vang Albozi, e vang të pashtë. Nu, për pa, e ka ullë. E ka ullë, eh? Vetëm Albozi është gjallë. Vetëm Albozi kundra Shqiptarë dhe Altea. Dy vësenia, në? Ku është? Dy po dalim bashkë, Albozi është nga tjetë dhe ka ngritë dhe Maria. Pse ngritë Maria? Maria se gjdo këtej... Oj, Maria! Ishtë që bo Maria me qote. Bravo, bravo Maria. Për pak dhe shë ullë Altea. Se që va për a shofim Altion po pretashim. Maria dhe Altion edhe Albozi po bëjmë pak lut. Futen si... Altion si ka pa farë Altion. I ka parë si ka pojnë? Po se... Po ti kishe pas atë nuk mësit ka asë kluvole. Dhe vrasin e Altion shikuje. Maria ka dalë dhe nka tjetër e ka kap 20 gjak Albozi. Maria shkon për... Uuu qak Altion. Aj ka vëdhen finish Marias direkt. I kanë shku plumat. Qaletari mirë. Qaletari mirë. Si e ka vra Albozi. Si a futi vrapit i përë. Falo i jetë. U bë pishma në shkajtë. E, a ne o Marien moj? Marien. E ka dërë. Për ishte... Ta mo. U kollë një përshënet për Dibran. Ti përshënet s'kretëm. Të përshëndes nga Londra, po të mos rrejti se ti je mbathore. Përshëndes nga Londra atë. Mund të jetë në kukë kësaj plak edhe. Po, s'ka më kësaj mbathore. Atë e vazhdum 0 me 2. 0 me 2. A thotë ti like 04? 04 s'ka shanse. Jo, s'është luaj fort, janë fort ata, po nuk e di. Ata bëtet. Kan bë vrasje këtë. Po normalisht që kanë bë vrasje të katërt. Vetëm era erën do e gjetëm si Romino. Nuk e di, por që edhe Smasher 0 vrasje. Shqiptarë që janë me kalash, shqiptarë, besoj... tipik shqiptarë, vetëm me kalash. Tamam, nuk besoj që është një lojë ka që lehtë. Shqiptarë... Nuk besoj tjeti lojë ka që lehtë, pa të shka se janë 2-0, 0-2. Po thjesht, edhe me thonë, edhe lojët kanë qenë që... Edhe derin fund kanë qenë 1-1, 2-1, ka pas për balë. Nuk është se janë dorzu, janë vrakët... Si kur vrakë kipi parë që si, unë... Si dje nuk kemi sot, 0-3-4-3. Jo, s'kemi pas dhejta që, kemi pas... Pak o, atë lojën e... Pak bajagëm një pak farë. Pak farë kështë të bluhatin. E ka ullë era një. E ka nullë dhe era. E ka nullë era, në? Maria për dërë nga mrapa. Albozi e ka ullë dhe një Albozi. Ka një lë vetëm shqiptari, shqiptari vetëm e kalash. Ndërko smashe është nga krau tjiri. Po kalash, po pëse zgjuga se e me të kalashni? Ka fritë se arqonë pjumat. I ka paku janë, edhe ka pëllu gjullë. E ka dërë shumë lë. Fal, Albozit i pasaj... A i sa që i naf ka bo, kur të qunën... Kjo është prej e vjetë. Albozit i ka i kitë e njëti. Opa, vetëm Maria ngelli me erët. 2 vs 2 janë të ashtë. 2 goca tani.
Marojnë e Marijem duke. Upa. Marija ka dhënë lovallet. Pas sa vuk lovallet, ha. Shqiptare vetëm. Upo, more. Ka gabu pak. Ngjit. Si u hodh ashtu i dedi. Opa, bravo. Do vetëm Maria ngjeli gjallë. Vetëm Maria kemi gjallë për momentin. Gjallë, si i thonë ju? Vetëm Maria. Ka ngjelur në këmbë. Wow. Si ma thënë ai shafshëm. Ka ngjelur në këmbë. Është në këmbë. Është në këmbë, thuj. Nuk jam për këmbët akoma. Maria ra prej murit. Maria. Ha Maria. E ka ikur pa diut Marsi do. Po mi vënë ndeshëm me Maria. Tash i lele mos na fol dorë. Mos i tasim dorë Maria. Maria, ti dal nga mrapa këtu në shikoj paska. Që se ka? E ka të dy. Shqiptari vrave, ka nështë. Një me dy. Vashë me bosë, dashe, nuk u dukë shën dhe është lëjtarë dobet. Qa kjo jetë? A, ti të fletë gjumë? Oke. Një sekundë për kamerën, se do rikësit prapë kamerë. Kënë të fletë gjumë, thotë. Po mërë ti këtë këtë këtë, që ka o këtë mërë plakë? Nuk e di. Ape hudhe mësës mos të shofë përë. As nuk e mërë vesh. Nuk ka gjë kamra, thjesht ka një problem të vogël, i cili po regulot nga tekniku. Më i mirë në Shqipëri e këtë janë nëzik shtemi në rovë. Zemra të këtë veçajnë një live stream YouTube 4G dhe ajde plasën një qatin këtë zemra, myteni këtë të shi. Vetëm zemra. Paka shumë, po shikojmë pak pozicionimin e lojtarëve. FS-ja ka zbritur poshtë, po del nga mbrapa. Ka dalë smashing nga mbrapa. E zakonisht zona mbyllet atje ke Albozi, ëh? Po, Albozi në zonë. Ashtu më nuk ky FS-ja mi del nga mbrapa këtë të smashing. Masharit, ëh? Masher, si ka? Masheri. Pas ka dhe shqiptarën e ti ma donë, po shqiptarën nuk është. Shqiptarë që ishëm, e ka kalash, ishëm, më keqe këtu në qërë skuadë. Tamam. Upa, e vran dhe Albozin. Ajo në kësha zemrat si jeni, njësha jeni. Po. Ka ngellur vetëm Era dhe Maria tani. Dy goca ta, dy qunat i linë kam vetëm sa herë. Po normalë se kur s'ke burë. Do t'ikje. Qaki? Dajshi, letë... Letë vazhdojmë qik me komentime lojës. Ngrejmë nga lartë, ngrejmë nga lartë, tashi i era bashk me... Bashk me... Me Maria. Me Maria ngellën të ve. E ka nërë dhe Maria dhe ka ullera. Për te shakabët dhe Maria, cofi. Do që kjenër, i lafë me thonu në duke se këllim me ju kapë jetë. Tashi, vetëm Maria ngellë gjallë. Era tash është duke ndërru për një burë t'i vëqenë, sa që të kërë të shë... Që të rritë të rritë gjallë sa herë. E, gjemë u të shë. Treve se një, e? Po të këjle vetër se do t'i vrasi vetër. Treve se një. Kushe, imagina t'i vrasi rektë o këtë. Një vrasi rektë o këtë, latë këtë ikon. Tash, letë shohë. Ti kishtë ra? Ndiko këta tre porin. Se ma shko se zetën e, nda të pusin për se zetët e bërë. Që si më qifën më vla. Po shkone mërë se tek ropë është. Qa në të vjakse? Tek gocën, o, jeni tre. I ra njërë në krye, ja. Ja, ku një ka pele njërë. Nuk ka qa. Shku t'ju hudhe të shi. Ka fëllu grusht të shi. Shku t'ju hudhe të po. E, ka pra shi. E hudhe në boks. Shumë boks. Ndërkoh e kam bërë ato, 2-2. Ky shqiptari 6 vrasje, shqiptari. Shqiptari po po. Edhe Albozi 6 vrasje. Unë e thash, ti the, a mendohet the ti që të... 0-4. Të dalë për... Për e morën mirë ata, për pasaj, besi fillon, një kënjër i këtej, një kënjër i këtej. Në këtej, në rrasit këta humen, duke i vrata pak jila, një lojt një goj, aty mund të kërë është ide që mund të ketë një... Si qisha e para, 0 gjithë, 2 lorë. Po këta po në rezistencë dhe në fundë, dhe më thënë, fati ka qukë, aty ku janë, fati këta dirëshit në Anglinë nese pas nese. Si do? Kush e dinë me nej francesë? I kapa, i fundë në kampa, ty i lepa. Tamam, kjo është ideja, ta shi. Ideja është e kampi. Letë presim, se si ka bashku këllë. Unë kam besim ke kjo, ke kjo grupi parë që ka jemi qikë se gjatë, por që... BT-ja, shkërtojmë ne. BT-ja, kam besim ke BT-ja, por që... Nuk e di. Bashkia Tiranë. Sponsor. Nuk kemi arru fare të përshëndesim sponsorin tonë këtë janë, paskaj. Masti Rumi. Filloti të bëj fort. Më jep këtë pushim. Okej. Tash jemi në pritje se siç po shikojmë. Jam bashku të gjithë tani.
dhe më thanë qunat përshishi ato të katë që kanë ndaj, që kurse këto, Maria, ke palat dhjot Mërsida, janë gjithë mi shvi, ke palat i Mërsides. Pra posulmone i vetëm. Edhe, u tur kjoj pare, jo, fësëja. Pra, përshin, se ka palata. Fësëja me skjerë, okej. Shë, se ka pa fare? Brënda në shpi, shi. O pëse nuk dhe në mi gjujtë? Shi. Që të bëjmë, allo? Po flinë kanë të dy, ata i zërë. Isë emocione kanë mëri, mërdak. I erdhen gjithë, ashtë. I erdhen shokët, hajde kape, mërdalidhen. Ka arte edhe Albozi me Mariana, ka kape një në kokë Mariana. Grenak. Albozin e ka lënë. Kusho vranë, u vranë kreta drejamit, e? E ka lënë vetëm Albozi, ashtë. Albozi dhe rje për lëkurat, ashtë këtu. Albozi ka dhe 6 vrasje. Fuck! Me skjerdin, e ka vrasje kjerdi. Unë të kthej lojnë, ose. 0, 2, 3 me 2. Po, ja pra, duje spektakl ti, ja kur bëjnë spektakl që mëtë me më një. Dhe kënë që të shia ta, pse tha 0-4 në si ata? Zema, po, kur foll unë e kam guen helmer. E këtë në rezultat në lojës më sekunda. Si është sekunda, ndryshon situata për punë sekunda. Varem këtë situatë që bërështë rrëmë është. Këta i gjëndu ke bota këtë. A, njëftojnë i përgatë, se telefonit. O Mato, hajte se s'di me fol me shenja në neolla. Na u fik telefonit i Matos. S'kimi ku mi pa kodet. Na birë i djetër me zdarf. E ka vinç. Qoni me sa shtë qirë. Po shumë s'kom, 1% t'u fik. Po futet a i vel, a i s'pëndizet. Na bini apla i pisë të reshë duan. Nga ato që kam... Jo ka kemi, kemi përshkanë dhe. Kure kanë se djes kemi bo. Kure keni, po. Ju mi afton që ndronin Discord, ozim. Aty ke Discordi, jepet orari, bravo. Jepet orari, jepet gjdo që tjetën lidhe me zhvillimin e evenimentit. Kështu që mundohuni t'jeni stafë korrekt në Discord edhe të ndiqni këto udhëzime të stafit të AES Albanian Esports Association. E thash shumë gjatë, po s'ka kërën ti ta them tamam. Tashi, çunat pak a shumë janë të gjithë, gjithë Dream for Pret. Ngre pak lart këtu poshtë janë këta të tjerë. Ku janë tjerë? Po Mateo. Janë dyshe. Alteo, eh? Janë dat dyshe. Dyshe janë dat, kë. Shqiptarë me 7 4 me 2. Nërko zona mbyllet në mes. Qafsh më futja i shpolla ti diçka të qort. Çfarë kjo zemra? Çet çet. Po desh Airos ose majmë ne përsi për live. E jo vazhdo. Ka shef tri si prezenc. Po shof lojën. Pa studio, ha? Po studio. Shumë serioz do bëj se ky ekipi më duket se do fitojë turnamentin. Çfarë do fitojë ndonë? Nuk e di asnjëherë, por që çesa si presë, mbetet për të pa, tash. Çunat po mundohen të afrohen dhe janë hallakat, ka të më thonë janë hallakat shumë bukur. Smasheri është duke vrapuar me një shotgun në dorën e kafshës. Jo, ti. Lidhe është pasi. Albozin e kapi zona më duket, që në të bo, jo iku, iku. Ndërko, do të thërë se ka kam që zonë. Janë pozicionu shumë bukur, bëtër. Sma shef për i den nga mërën, pa ja. Mosë të dilet du si janë dy vjetare. Albozin, e ka nul, janë nul dy veta. Dy veta ullën? Ka ngell vetën shqiptari me Alteon. Ka ngell vetën mjetë. Edhe Alteo, low. E ullin dhe Alteon, ka ngell vetën shqiptari. Lozën, shumë skusë. Lozën shumë kesh këtë, ka ullin një shqiptari. Pa, ja. Okay. Maria. 3-3. 3-3, ha? Shi. Gjima të kytë, nëse mërë t'yre t'ka marrë mandi. Meja që ka i di nëse, meja që ka i di Marijës. A ti në për? Me më shakarë burë pajtë. Bravo, Maria, barazon lojen. Sa kila ka Maria? 2 kila. Era 4 kila, 7 kila Albozi, 7 kila dhe Shqiptari nga Kaudit. Më thëmë, lojo po... Super fort. Nuk ka thyrë rekordi. Ska, nuk, për momentin një, por jo është shumë e fortë, shumë e fortë. Çofim. Amari do të kemi me 11 kg, ne. 11. Po. Tashi, raundi final, 3-3 jemi, shikojmë se kush ka bërë fitu. Loja është bërë shumë dinamike, ka shumë skuqllik me thon drejtën, por që pjesa e lojës janë kreta, kupton? Do shohim se çfarë do bëhet. Do të rsti prap si në fillim. Po. Vetë kishin sulmë që kishin në altlart. Kanë poshtë. Jo, më shiko këta po rrinë, burë, shiko rrinë këta. Këta ka njësa, aty do vizona. Ku do rrizona? Këtu lartë? Zona kemë të shkallët. Qa thua? Po qatë përna të shkreta që të rrezikon lërën? Po dhjë nga ta e kapin nga poshtë. Pikër ishte e pra, që e kish, pëse s'hapin të një tunel do ta? Asë këta nuk... Ty i shpit nga poshtë. Ka, pëse nuk një gjitën këta? A ke dhëmë kodet? Ja. Më thonë të lërë fik. Nga vajt njoni nga këtarë?
Ku është i kadri? Oh, shiku që këtë bosh këtë fesër. Ta jo pejma po mërë të ca për nga në të. Kishtë të ca molla të. Më në me qumë mes të zemra, diku këtu mes. A, bra. A, pa le, më se lujë më dëshë. Ta shi paka shumë këshu është pozicionime zemra. Quna, në fund turnamentit do japim gjithë kodet. Një, dë, një, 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 po, për sonde, kur të marrojmë, do japim gjithë kodet, sot. Mu me kanë thënë në 23-5 metra, a është me të vërtet pa tjetër. Po, në qo se të kanë thënë ashu? Shiko se si nodhë zemra. Nodhë që live-i është me orar, 3 orë në ditë. Por, rumet zhvillohen edhe para live-it ton, edhe mas live-it ton. Live-i jo në thjesht është një show, që mundohemi një të marim disa nga ekipet për të transmetur live, kurse rumet, pisa me madhe rumet bëhen, gjatë kohës e ne nuk jemi live, ose edhe gjatë kohës e ne jemi live, kupton? Nuk ka lidhje fakti jon, nuk ka lidhje fakti jon që jemi live me pjesën e rumës. Kush ul? Ash ul alt. Skirdi ha shot direkt. Skirdi ha shot, ha. Edhe Maria ashtu në shqiptar. Po lu vetë 3 metra, ha. Vetëm me kallash Maria po e ngritën. E ka ngritë Skirdi. Ja shumë keq qenë, ha. Tani Dream më të favorizuat ul. Dream jam pak më të fort. E ka nulur dhe e ka nul prap për serial Teja. First blood. Shofim tashi, ka një këtë global e kalunit dhe shqiptarin. Albozi me sërët, e ka orde sma, vetëm Skirdi. Skirdi ulli parë, po tashi ndeti i funit. Dhe mendoj se këtu është fundi i botë thërësti. I ra fati, lori. 1-2, 3-2. Bravo qunët e Dream me Albozi, lori, erën edhe fës. Ja, i deshi loja. Këtu është ama me dash loja. I ras zona lartë edhe s'kishtë. Albozi pas a bën 9 rasi Albozi. Albozi me 9 kila, bravo. Shive më shqiptari me 4.000 damage, sa kanë bëhë ta këtë bashkë, bërë. Por, 4.000 damage, më. Shis kjerë. Jack Pierce, ta, këshu janë këtë Jack Pierce, këto bëjnë damage, po kila s'bën. Qa thu? Lojës fitojnë. Bravo, Quna, bravo. Shumë loje bukur, urime për kalimin në fazën në mëtejshme, si e kishin këtë ekipi i Dream. Dream. Ndrim tarët. Ta shi... E pesi vajti loja, 1-2. 3-2, 3-4. I desht loja faktikisht. Kur do loja, do. Gjithsesi loja ishte e bukur. Kjo ka rëndësi që loja të ketë sa më shumë. Na merri ajdin. Raste tilla jo, po bëj gjëra loja, çfarë thua? E ka ishën. Tashi, kjo pak a shumë ishte edhe rumi i 4 është ky zemër? Rumi i 4. Tashi fillon rumi i 4. Okej, jo i 4, më i 4 ishte ky, vazhdoi 5 tashi. Po loçk, kena vu dy rume ne, i giveaway, ky ishte rumi i 3. Ska bateri jo jet. Është fik. Çoja Vincit. S'di me fol me shenja vëllai, është fik telefoni 0%. Bëj kështu, bëj, fol kështu, fol. Ma çomu era. Mato. Mi dërgo mu. Edhe filloj me roomin tjetër, kod. Ba. Kodi lojtari më i mirë për sot. Lojtari më i fuqishëm në botë. Do të zakonisht kur bëhet një eventiment njerëz që të vinë. Pashu ima përmendin ne ima gjëra, ndërsa ata janë shokët, mbështesin grupin e vet. Ju mbështesni vetëm interesin tatë personal. Turp. Për jashtë. Ja zak. Po moral, u kam bo moral ty në unë ose ka bo dhe nëndaj papajat ke shpijar, për pës. Po të shi, ne po... Ju hajte boni t'i fës t'lik. Boni me i shok klasë, me i shok lajgje, me i shok që e njifni, me i gjo. Po mas hajte një këtë duke thonë kodër, përse në shpifet, unë kam marrë tu për t'letzu komente, t'letze kodin. Që du kodinu? A i foli i erë, ta kodin do jebet fund për kret. Fund, kur do jetë funi, pristi të shifi funin edhe të bëhet funi. Password i gabim. Meri me qëtësi. Mos në e boni të shi si kur në avinim si kletë për gjona që... Shumë, zamra, shumë. Nuk është nevoja. Mos është shumë. Një. Ja. Një bëse që në fund, ato... Password i në rush. Jo, no, nësë ka shansë të ti këthe njërë, shishë. Nëse. Boni që atë doni se sjenim shpitime, po t'ju kësharbas kështë shpitime, o këtë dërgumë që jeve një. Djerë, përja është! Oke, dakord, mund të fillojmë me roundin e... me rumin e radhës. Vazhdu me rumin e radhës, ashe. Basti, do kemi giveaway-in? Ope ja? Bese se pa. Respekt quna t'jeni më të mirë. Respekt e gjitha shtë. Lang kësha zemër, kredo. Vetë më stoni i kodi. Se ta mom si me mbas shah është e fjalla kod. Kush thot kod zresëm ka shah mu? Të treva. Ja marrë i djerëshe. Tu kemi lifestyle, oh lifestyle, gull të gjumë. S'kan fajt o fajn e ka që është e atim cep. Dhe do ljap kod e ki. Që të kom bëhë unë mërë? Pa le mërë.
I kishe dhënë kuotët minë story Instagram, jo të natë nëmi kishe marrë punë. Pash, kishim 5-10 ty. Pa, pra, në burë, se të shirë kuotët. Ja, fillu me zemra, pra, pa, shumë, pa. Nuk është puna me zemra, mërë, ju kini mjaftë gjona për thonë, vlanë, nuk është nevoja toni vetëm zemra. Tjeshtë jeni... Qërë e qoti zemra. Ajde, dhe zemra ka përsh super e qote. Kush? Qofim të lë... Kini dhe një drakiz, pra, bu se ka nërë. Në kohë ka ngellur 3 nga 9 level. Raldo? Qo ke krekus mërë gjoj, nga 11 dhe që 8. Po krekus nga në këtero, po. Ka ngellur vetëm Fernando nga lifestyle. Bravo si që nga vërsti api lapata, ajde, ajde. E kam pakur shë Raldo. Mos ti bitë shumë atë mimi që ti kërca nërën gjitha që komentojnë duke live-i. Mos poli më kohë dhe që mërë që vjetur. Bej shaka, bej shaka. Fernando është ka ikun ka tret. Ja, kanë shku të gjithë tani. Dhe e kanë vrë. Zerë me një për another level, që nga niveli tjeder ta. Tamam, next level. Mreti, bravo, Seraldo dhe Zemra. Kolë pse ke ka rikë ndryshe, ma kanë fut. Ska gjohë. Ka dalboj, o sajnë. Jemër thjesht është... Format presidencial. Black. Thjesht më, s'ka lidhje karrige, por s'kena ardhur për të pak karrige, kështu kena ardhur për të komentuar lojën dhe për të pajuar lojën. Ekranet i kemi i sojt pak. Po, atë nuk e lëviz kush. Më nomë ngjiti çik kanë dhënë mashallah se ç'së çan do bëjuna. Te i mirë. Atë lojën. Pa, në level duket se janë vetëm për rush. Në other level, ha. Se vetë zemra çfarë gjë crash, pa përsëri pa vetëm rush zemra. Lifestyle ka nul mëti. E ka nul mëti me më katra njësh gjak ka vënë globalin për të. Ul mëti e lart. Ul mëti e lart. Kusha mëti unë aty sa e kenja. Prapë ul në. Mario po i del nga mrapa. Edhe Mario bas me Fernandën, ë? Ty është mbreti edhe brapa. Se ka pa. Sa shpejt e vënë globalin, ë? Ka vënë 2 jo 1. 3. Ndërkohë brapa si kart e ka ul Fernandën. Ka vënë globalin e ka ul Mario. Do finish do. Edhe mëti tash. Në kohë zemra mëti ka vënë finish. E ka ul dhe Mario. Shi, rebënë. Ndërkohë kanë ardhur dy kundra dy këtej. Po, po, po. Eraldo ka vënë globalin e shpejt, por shumë janë shumë lotë dy. Tamam, po bëj skemë, burr. E kanë ul pak ka ngel vetëm demon. Ndërkohë demoni e ka ul dhe Eraldo. Erdhë zemra. Zemra i ka ul, pra zemra. Bravo zemrush. Bon lë burr, burr. Po, po them vakta ishin vetëm lësh musa. Ti duhet të mzuni gjumë atë mcafër. Si? Mzu gjumë atë. Mzu gjumë atë. Është këtu ajo, është kondicioneri këtu për fanë. Çe ke bosa karrikës ti më, i la gjumi ke, çe ke? Tani ti do zonin ti më afër vesh do jetë. Jeta ma poli ai. Çe zon. Tashi. Ta vjen era, ta kanë ke edhe. Tashi, vazhdo me çfarë. Shtyp vetë gjë. Çe panem zë edhe më gjumi këtu që ka stile vën kështu. Jo mos ka lidhë po. Nuk është ajo sa më lart me tjera as më shumë ulet ajo energjia. Më pëlqen të jem në navigim. Navigim, okay. Çe ke bu? Ku ke çuat mos më burr? Sa jam shef kështu ti më burr se je bu. Po nuk jam, nuk jam shef unë, po do. Se jam shef. Shifë, shifë. Mirë, ha. Ja, po bërë të serializar. Ço na hoqë më. Çuna na. Na të them pra. Po dhe zemra që vazhdon vetëm Sulman. Atëherë u zemra. Na çovi sipër faktorit për të zënë me grushta. Ate e ka kërcit, kanë kërcit arë. Fernando në pas ka nullër. Bravo si ka dhe në finish. Sa e kanë gjujtur pa nga Mingo. Që jemi pa nga Mingo? Jo, për rritë ju shof ju jërë, po bedo unë një 2 minuta përshem. Me që gjithë e kemi pa nga i qikë. Jo, ma thjesht për ju shof. Bravo si. Bravo si në kanë shumë low. Me shotgun mazdere, bo, e ka ull Mario, ka të cof me më pëpes. Edhe këtë demoni, ka mreza, apo Mario, qekaj, mërë. Mreti, qekaj. Mreti, mreza. Bravo, quna, bravo, another leveli, 1-2. U vin, qoj, mëllë të hangë shua plantë. E ka që fjash këtë je. Kull, pull që Kosovar. Pa i shla e fejt! Ja, nuk fojnë është të... Unë thjesht jam... Pak pauzë. Thjesht. Shkoj mirë qanë të ubo, këto mërë qanë të ubo. Ndërko që... Another level vetëm Sulman. Ja, zima me Brabusin, kanë shkoj direkt për Sul.
Hajde vaon kësha zemër, bol tha ju. Shtjellu me qunat, i futa më shërë ta komentuës me njëni tjetër. Ja, ja. Më shkuje kod diktuar, legjen. Nërmanj lu se qunat, i lafi i veligjinër. Se qënë dhe thonë? Më shkuni, a shef ne fjallë kod diktu? Ska ho jetë, normalisht se qunat njëzve do të folisht. Unë nuk u fol tyre si ndjekësa që se më kanë pa na jem jetëve. U fol si vla musliman. Ja më u fol si shok, si mik, si... Ta mam se më njofin, apo nuk është nevoja të ashi. Më u fol ty në unë, këtu ke kjo event, si kur unë të ashi, pa më njofin për jetë parë të mu. Me diplomaci, të them unë, ju lute, mos shkuani atë këte... Ma të shkurja atyre se të mora shpi. Atyre vazhdojmë, jemi 2-2, pse barazun? E barazun. A dhe thashtë ata vetëm sulmojnë, a dhe këta prejshin. A si gjusë mori vesh kush, a mojt vesh ju kush e barazun, apo jo? A për patë këtu këtu këtu. E këtën dhe jërë mrapa. Po pëse s'tu t'i që barazunu? Po ti po flisje, po bëjë si diplomat. Po të fletë gjumë dhe theje, të bëjë 2 minuta po që jemi, marë e kanute, të shi arë, jetë 2-2. Është kjo faza që ti t'ju themi realisht, do të thonë është kjo faza që ka do të thonë janë shumë ekipe që si njohim edhe ka pak ngarkesë. Unë do bëj pamundur që nesër punona të bëjmë ekipe që i njohim, sepse ka shumë ekipe që shqiptarë që ju do të doni të më pa live. Ne kemi pa shumë në ekranet tona. Pikërisht e pra, në ekranet tona këtë kanë imën, në ekranin jot. Nitë. Via klikon. Patëse. Çakio jot. Ofa. Zonë mos i le dy mikrofona, po se mashtrusa thot njëri. Tashi unë do t'ja bëj replikë. Çka koncepti i mashtrusa? Son për shkakun kam mashtru vastë mundë kështu. A do pranoj deri diku? Konkretisht për çfarë akuzat, po m'akuzon. E tashi. Kur vish na prezant na etiketor si mashtrues duhet na nshkruash akuzën mbrapa. Akuzon për këtë. Për çfarë pse si qysh tek? Kolçoj pak jo mbrapa. Jo jet. Benele. Një shamë minus 10.000 lekë. Ja. O kur futja na ishtë futë për që jënë së stë? Në që e të shpia bë në lësë. Tu në Tunizi direkt, da të dhe këshpullë. A i shërë ndërsh? Futë i krikën. Êshtë dëpsu, Koll, është dëpsu këj Vincenzo, se i ka ngurët leo pa. E, krim. Në sajmë ishtë leo për morë. Ka i përbada, është Ronaldo. Në nullë dy veta nga laj stajli. A shullë dhe Ronaldo. Demoni bashkë me Mario, në? I ka brabusi, e ka ullë dhe një brabusi. Vetëm një unë ngellin nga qënatë e lifestyle. Ka ngell vetëm Fernando dhe Alejandro dy bashkë. Ta shi, besoj këtu është fundi kësaj loje. Si fundi kësaj loje? Këtu më rronë kjo. Edhe 2-4. Dhe buja për next level. Another level. Këllë tonë kësha mëllëqinë e bardhët. A, gjërujt zote këtë edhe ju farendërim shumë. E shikon sa pak pun duhet. Që edhe njerëzit kuptojnë që s'ka kodë. Është sa pak duhet thjesht një komunikim i sinqert. Kaq duhet, kaq mjafton. Atëherë bravo çunave të another level. Zemra Brabus, Eraldo edhe Mbreti. Bravo çuna, ju urojm fat për fazën e mëtejshme. Të shihim. Atëherë çuna do. Skemo ma thuaj çik zonë më pasur këtë çdo më mirë. Përdo? Okej. Okay. Çuna do bëjmë giveaway në radhës. Kemi giveaway në dytë për sot, pra do t'ju bëjmë si dilen nga këtu. Kontinua. Pa. Shpjegoj. A morë dashur çuna. Do të futen gjithë në lojë, thotë. Jo, jo, do të futen gjithë në grup. Nga grupi do të futen custom. Nga custom shkonin në ligë. Nga liga. Po pse futen të katër? Do të futen të katër, jo, jo. Kur të futen të rume që do lozim këtu, jo të gjerë. Pse rume të bëhet squad? Po se këta futen sa që thënë të Discordi, nuk jemi fut, nuk futemi. Qunan, të rumi për tunamentin. Futen tek e tek, po tek e tek nuk futen dhe. Hape një grupin gjithë bashk, pas taj, merë një ID-në edhe ID-në e rumit. E hape grupin? E hape do të? A hape grup? E kemi kamerën të në, jo, se është kamerën të në. Futesh në grup? Jo, dhe ka kamerën të në, e kështë ma. Po prapë, thirë, po edhe përvërsisht jam të e shpjegu, unë, po nese, hajtë, va iku të shpjegu. Kështë i dhe këtë dhe të shpjegu. Ta që futën të shpjegu. Sa bëjmë shaka, quna, thjesht hapë një grup ke loja, burë fëtoni shok të tu, i rinim grup, a i që ka hapë grupin.
Merr ID-n e roomit nga Discordi edhe i bë join team tek league. Bashk edhe passwordin fusni edhe futuni luni. Tashi ne do krijojmë room. Çfarë fitojnë ato? Fitojnë fazën e fazën tjetër vllai. Si fazën tjetër? Fazën tjetër pra. A ne të bëjmë room apo? Po çfarë të bëjmë room? E kishim për si mund fut ke ajo tjetër. Po ato hiçi çik ekranin. Be purgatori. Hiçi pak ekranin, ma ato. Këtë rumë do t'a bëjmë purgatër o quna. Qa të fitojnë? Është giveaway pra 2000 diamanta për fitusin. 2000 diamante? Pa i tha kod? Është tjetra jo. Okej, kod nuk ka hirë për mene. Okej. Si via kodin. Të li tamam, të tamam. Munoni 2 minuta, mos në nëzirni në live. Do më thëmë, në nëzirni pëtëm ne që të bëjmë kodin. Po. Në hapë një pamje në, që të blokohet pamje kodin. Ma to lale, hiqe kompjutrin nga live streami. Lutem. Kolo. Regjia. E hoqe, jepi. Okay. Tashi, bëj kodin 1-2-3. Boni gati se dhjetë se ne nuk e shpjegum se fillon të tregum sa historie. O ma të fute prap kompjutrin që ta shofin ID-n. Mateo. Nuk thirat ashtu e si me qenë të thirshof në klasën. Këta gjithë si staf janë të trama vla, gjithë me alkole me gjona. Atere, Quna, boni gati për të fute rumi për giveaway. Kodin do e shifni këtu vetë të live streami dhe passwordin e keni 4 njësha. Po jo është të më burë, ta thoshin. Do jepet live streami, do jepet rumi live stream të direkt, jepet dhe ID aty. Ja, erdhën. Edhe u futen. Bë dy kamerin, dhe mos ishe kjo? Ja. Bëm, shë në bëne mërë gollë. Po këta që ka që një shfarë. A, kytë, se të princi ishte shparë këtë me 4-7, po, ti princ vlaj... Edhe këtë. Quna, kush ka lujt i herë? A se i me menu nuk? Kush? Snake-u. Se kjo ishte më vërte? Po, ta, jo, ishte Snake t'i këshojt e të lumë, ishte kjo. Menala, e, kush është bot kuqi? Krimi. Shifet ashtë pritet, uhu, është kjo. Kjo ishte shfarë. Quna, ju që i një fut, ju lutem shumë. Mos... Pita, pak ta që me menu. Ia, do... Ky Darko? Pse se bone, ose ma, pse se bone Rome kështu? Edhe Da Cruzi. Edhe Da Cruzi. Edhe Vincenzo, a mërha, shumë kesh është të marrë me të zjerë ty, po qa të bëjmë të shi. Ka, gjithë të tjerët s'kan lujt, edhe Slimsi ka lujt. Edhe Slimsi. Mas është një Slims tjetër? Ja, ja. Nuk ka lujt Slimsi, Slimsi ishe kë pjesë e turneon. Snake, edhe kë Snake ka lujt. Ja, kë Snake ka seshe. Quna, që të jemi korrekt me gjithë, lutem se gjithë janë të pritë për mu fut në rumë. Edhe Larti ka lujt. Erdi Zaza, ta shi. Atere, gjithë të tjerët nuk kanë. Të janë të rinjë. Oke. Janë ftyra të reja. Atere, fillojmë me rumin e radhës. Pa që i fatë gjithë. Fillojmë me skusliku në radhës. Që se bot duhe këtu? Dire dhe me nga imi. Se bonën duhe. Si duhe? Duhe, dy vetë nga 1000. E bëjnë të funit, e bëjnë të funit ashtë. A ka më? Po s'ka, por se duhet me thrit ashtë i shok të vetë ato jo njoni. Po jo, më le të futë nga live, i pëse? Qa, më futë mare mrapsha, e se një e fat tjetër me lujt duhe. S'ka problem. Po ja, por s'ka... Le të kryojnë në këshu të reja. Një fjetë të reja. Po jo, por qa kryojnë në vetë. Si dhe lojt gjojnë me love store. Del në lojtarë. Nga që lojnë një quni gocë aty. Del në lojtari i mirë, aty të bëndë në njonin që është i marrume dhe të kom hum vetëm... Tjetër pa tjetë që ka dhe rume prava koma, vetëm mos të marzisni meri me shetsi se... Rikthejmë quna për një sekund, sa të shkoj të marrë njonin aty edhe eba. Kur të shkojshë? Sa të marrë qik energi. Eba për 2 sekunda. Erdhe, erdhe. Në më fika në gjitha tashe? Erdhe prap tje i e? Erdhe prap, në bërë. Okej. Ha, që këmë këtë e te? Jo më s'ka në bëjë, mësë në jëmë. Trim... Jëmë për rëpërita këj. Vini. Pasim edhe një vini, ajde vino. Këtë Avenger Tigre, këtë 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 këtë. Edhe, sofoti vazhdojnë si gjithon s'ki, nuk i ndatë. Ati e kini folenjë. Ati e folia, folia e bledve. Ati e kini folenjë, ma historikisht ati e kini ma gjogë. S'ki mil, s'ki mil, s'ki mil.
Ashtu, ha? Pas si ti. A, u, mil keni basnet shumë para nga 2 vjetë që. Po të tashi, e njëta gjë. Ashtu, ha? Po, e njëta skim. Edhe, kur atje, kur shofim ato hapa, toj ne kemi këta. Gjithë, ha? Jam bët që i ka ne. Sa që nga ne nga Marble Works, Quarry, Golf Course. Të ishi, si që shifë të përka shumë, qërat e në halakat, gjithë të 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 Angelo me Pelika. Me Pelika. Ka me pistoletë. Me pistoletë Angelo. Tu mund tjetë fundin gjithë, si nuk e dje mund... Ja, ne i grusht si padashe. Ne i grusht të qo si padashe. 500 kokë mërë papshim. Tamam. Angelo po vjen vërdal, por... Të ba presionin. E ka vrat të ba presionin. E vrau i tjetër, ha? Ku është? Të ba presionin, ku ka shenë? Pas ka shenë... Shumë largë, ha? Vrije lartë me zënë. Shiko pas ka qenë të bërë presion një par armë, vetëm tek pistolet. Me qa bravo, me pistolet e bravo? Dhe me 500 Bravo. Tu kujtë të bërë presion një mund ketë kingun këto, po të dy par. Në qa ure maroj live e koll? Live i unë të shi konkretisht duhet jetë ora tjetë, apë, hëm? Pa, a dy afer të kemi edhe një orë e gjysë, jo të gjysë e burë. Nënë të nduket, nënë të ishtë nduket. Sa shorë? Ora të ashtë nënë, kë 5 rume kena bërë, 8-3 minutët. Besë kemi edhe një orë e gjysë të transmitim akoma. Paka shumë. Duhet kemi edhe 1 orë e gjysë akoma. Do të thon paka shumë mund të bëhen nga 4-5 rrugë tjera. Kemi 44 veta. Shi siç po i shikoni gjithë janë të llakat. Pas kemi një me balë. Snake me mënallën. Snake me mënallën. Më po e ka kap nga mëra vaje. Ne kemi mënallën ti? Po, po. Dhe këtu është finishi për mënallën. E njifja. Ai do tani. Ai do tani. Ah, mirë. Rrafet pas. Rrafet pas atë. Gjerti ka marr malet ti. Ka marr male. Kodra, male, gura. Shqipje në rrë, hape papat hartën kështu zema që mos ka ne përbalje. Tu, në Brazilia, mund kemi përbalje. Ato dy aty tu? Këtë kisha fshefur në divan. Duk shedi që ka hum aty, po shdi kërë në ato pluma. Ato trema bu që ka hum aty shkete. Dhe ke trem kingu poshtë? E ka poshtë këtë, o t'jarë dalë. Doni e vrau një rëtë. Doni nga kreo t'y dhe vrau një unin. Edhe këtu pas kemi shumë luftë. Erdha unë jetë se mërdhifa. Rija vërtej janë zi jesi di ari polari. Tashim unë desë të velari. I ngovë gjitha të afer. Je jetë. Ta vëmë si ari polari. Edhe Aldo, e ka vërshin dhe taf po hosa së të ishë nga më futu. O tafo. Kur i jepni kodet dhe sa kodet. Kodet, si që thamë, edhe më herët jepen për fundim të live-it, që mund të... Vëzema. Me 150 këtë. Po... Ata kode. Pse si javim këshune? Room Class Squad, 4x4, 4x4. Êshtë fik telefoni më për javim. Jo më ndesë. Nuk thash të ashi. Ndesë, ndesë. Mënyrën se si mund të javim. Ja pra se javim janë sat 20. Jo, nuk më kuptove. 4x4, Class Squad. 4x4 që fitim 4 kodet. Okej, më regull, shumë bu. Edhe këtë klasikun për shambull. Po si të ma javim? U marim ID të ti bëjmë shok me javim. Jo marim ID se i njofim, po thuj se gjithi njofim, paka shumë. Po për këta e njef? Vëdë e njofë. Dhe njësh. I marë majdinë, për më shokë. Live e kullë. Live e si që t'ashtë dhe më herët mund të marën rreth orës 9 gjysë. Rumin e palati 176 dhe e bëjmë ne. A shumë? Papa. Kur? 9.20 dhe filloj. 9.20? 9.20. So në të na keni quna dhejmë 9 gjysë. 9.35 shumë. Fiks ishte e ti një orë gjysë. Sa kode dhe javë? Ma ta ishe që nga kjo, bërë. Sa kode dhe javë? U është i kushin ka fut. Sa 4? Qive lim për ishë për ishë të tjetë e shkallet? Qase të putim e bukë shu, 4 japim, po është më mjetë ja japim kusht i kapi. Jo, jo, këtë jëthën, qive. Jo, ha? Po në bunin e gjo për gjithë, thëtë, nështë të jetë. Po sjepet do për gjithë. Po nuk i kemi kodet pa limit, mërqunë. Ska kodet pa limit? Jo, shpjegum, nuk ka kod pa limit. Për neve tani nuk ka. Qa të japisht ti kod ashi? Ate të blutin që mora unë? Po, të... E mora unë i kodër? Jam bo vandam. E bërë si brazilian tënë. Asho është danger, asho është danger. Qo e që këtë danger? Qo e që këtë danger? Që sa bukur duket? Kume që? Klikot e njërë në Brazilia. Prit. Klikot e njërë në Brazilia, të 13. Që sa bukur një janë danger? E shkjo update i rishë o bë. Okej, dhe jepen live, u kryu, hajnë. Okej, në regull quna, në regull, dhe bëjnë live. Se dhe celulari ju ndes. Dhe sa i du në live dhe në live imi dhe... Edhe këtu pas a fillu, shive që sa bukë i bikjo drita, si kur për shumë park, në disco. Pas e të syzet kjo, Gucci. Fix për në disco? Kodet jepi gjithë dhe prej, orë, si do që t'japim kodet, ne 4 veta dhe i marim, prap do ketë pak nash. Prap do ketë atë kodet. Normalisht të burë, se nuk funizohen 2000 veta me kodet, se dhe garena s'tjep 2000 kodet. Të ku ti që është me jetën?
Tashi. Shoh vjen çfarë bëhet në Brazil ka kanë Europë. Shikoj ka shtëpi e pasa ka Europë, ëh. Tra rob, tra shtëpia. Paska të canë poshtë. Ca male, ca se të Diablo bashkë me një G4 gamin. Ai G4 gamin është në cool, ëh. Po, tjetër, patjetër. Shapa ne, se sku. Paska shishikulla rob, kulla rob. I kanë zon. Shikulla rob, shi vetëm atë. Gjithë duan të fitojë, edhe im cool. Shikaj ai se dyshi atje. Po pra. Kush? Ja, ato sku. Kjo është Gohan. Gjithë ai me kulla. Pita shofim ne. I kanë zon. Ja. Kjo është ai Gohan, ai lep për qerin të djen këto tower. Shikoj 18-ta. Ç'a do bëu këtu? Ç'a do bëu? Elidon, Elidon ome. Erd për pistë nona. Ç'a do bëni këtu e bur? Prit smokeri, prit 30-tas, aty ka përballje më duket. 30-ta më i qartë. Pasa Gjerti në shtëpi. Gjerti po shoh çik televizor atë. Ai di shkret i faj që është po ta shih që transmetojmë në live këmë ta pa. Ja, u çu. Jo është urujt ajo ty është shok se le shpinën. Si ja holli bomba ky? Ja bëjmë përshëndetje. E pasta po këngë apo? Oma. Oma Lila. Oma Gjerti. Gjerti. Si tu parku granata atë. Le çovim smokerin. Ky na e pa thot, po vetvetiu sa është kokë i shtëpi tani. Po granat direkt. Zë po dihet çka rrob këtu. A do më shumë të dija. Ose ma se do e këtë pa nga... Sa e më kam vrak të mu? Se kam ditë faqë nga rëpë, upa. Jero, futu me në shpi. Ti futu e minë e pasë. Nga tretare më burë se hyja jo dhe ma që dija. Që qa më fëshin? Do të si la qanë kërë. Upa, prejt, prejt. Erdi. O, bo, bo. E blokove me glo. O, bo, bo. A, ga bovi shumë smoke. Shë shërrimi, boni nuk e lanë. Shë Se pas kemi panë e ke dritarën e gjami të lartë. Të hëmë, që dritarën e gjami mërë për i ka shkep tjerë dhe të borë i botës. Oke, okay, kemi një, u, një wolf këtus. Wolf i këtu ishte që i shpaj. Kemi një ujk të vetëmuar këtu. Të hëmë. Gerët ishte dhe matom që vetë, kullat, ku dëne për kullat. Plas i luftë. Bat boj vrau një unën. Këta, akoma këtë nërë. O, kjo Alteo që ishte, edhe kjo Alteo nga bëtaje. Po, Alteo, po. Do janë kretë të burë, asë njoni së përlejtis nga vejnë mu. Presioni... Presioni me Donin janë të afrë, me njërë tjetër... Edhe Donin sa bërë i vrasje tani. Presioni... Presioni po bëm presion në granata. Shofim, po ja u granatën, ta shofim? Uuuu, ishin gjak direkt. Shë edhe i granat tjetër, levizë zotë... Me sahat kjo, kjo është me sahat kjo. Plasi. Eee, shote vrë në bëndë. Aj besi bëndë presion atë. E vuni dhe me sahat kse radhe, shote bëm. Pra na i bëm neshe mos Teo është granata në kërë skuatë. Besi 8 granata ta mishtë. Afrot Alteo me Kingun. Qovim që të nodhi. Gjati shovim jërë. Iku kërë. Ndrun shpijat. Ik njërë këtë. Lërë, lërë, lërë. Tashi jërë. Po. Vit Alteo, lërë dëmë shëva dy mas këtë. Tashi ka kap këllë tukë. Shë i ndru prapë. Aj shkoj atje. Bo së fim togë. Jemi mirë këtu me kam. Ate Kingu, Kingu është largu. Black House-in, ate e Chopin. 36-ta po lufton. Shko pak të 19-ta çfarë ashtu bën akoma në zonë tafë. Ishte një unë 36-ta me Gohanin. Gohani pas e kap kullën. Normalisht apo ku do shkojnë ditën? Vi tafili kur i tafili. What the fuck? Hajde mërk ne. Shika tafili se fotet e. Po. Por ta thash shumë pa çuçi. Tu mlet lule blirni. O quna me përshëndes një për këqunat e gujtit Blacklist. Nuk kemi këtu për përshëndetit, se simi këtë Radio Mantin. Të shi. O të jarë dhe i tafili nga mrapa, a? Qiro, këj kaloz... Edhe qiro lozit të Valkyria, që the si e ka... Bravo, kaloz mrapa këmë. Pa, që bëjt 8 vrasja 9. Pa. Tafili ka morë lumi në shkumbinë. Tafili? Të ka lumë atonë. Për rekord. Të lagën lule, të tafil. Ma si ngelli këj shkajti. Që të më bëhe? Të dash me hypa 2 lartë për mi dhonë e qëtë. Ja, Aneza loku më qiro. Prap. Dhe 24 veta kemi gjallë zone 2. Unë gjitha dy ku donë të qiro. Sva sa me t'kida? Ta shqip blis, kode pa limit. Gohani... njëri po flej në kull, njëri po flej të gurë. Fafa supreme. Së supreme. Apo s'ka lidhje. E ka vra... Si e vrau ote? Kjo mi par headshot. Sepse zbritja e nuk e di. Sepse zbritja ne me t'hjedhë, sepse në zbritja nga shkola. Ate e presioni me Voidin. Po. Si se ka pa kjo më vla? Se ka pa sa nga e di ka pa presioni jo. E pa tashi. Tashi e ka pa. Të da headshot direkt. Po e pret ma analog për headshot.
Shi doli. Po afro, shkon direkt për rash. Si faturat e si ujë ku po drejt. Edhe në rash. Tash ngjeli. Ja futi bombën mes atash i bau headshot. Presioni vetëm bomba i thka. Ja, shumë larg. Shi. Për ballë e bukur kjo, ha? Preso, shumë jo, preso, me sa du, e ka vra Vojdit, me Thompson. Bravo. Po afrot edhe val qiro e në mrapa. Erdhe qiro, shi si rrjeti si edhe 28, kush është ky? Po afrot e i tjetër ko. Po, e ka apesim be pasim duke të ta, e? Ai po kontrolon në të momente. E bravo e qot, shi. Nuk, Ua, dy tjere dhe një këtu ma të hojnë. Ku është? Nuk e rogu asë si herë. Si ka mund që ishte ullë? 28, ku është është ne poshte e ne? Ushtë edhe Fernando që ishte... Fernando edhe kjo ishte tani të lëtë. Vojti vetëm sulm donka. Ka marrë shotgun gjata që e ka lënë Thompsonin. U bon 4 veta këtu ullë. Duhet se ka morë padashe këtë shotgunit. Ka mund si nga nëzitimi. Bravo Fernando. Dërko ka arë qiro nga mrapa. Këtë qiro nga mrapa. E ka vratë qiro, e ka vratë qiro. E ka vëndi kloll. Si u bo këtu e zemë që sa kloll. Gjuave të ndryshme, larmishë më rritë. Jeshile, zi, kuq, barth. I ka zemë se të bravo. Kjo zona, Fernando pret atje. Edhe Fernando është duke hikë, është duke hikë dhe Fernando poshë më përë në zonë. Kullat këtima ton, kullat rrish full gjitha. Ta fili, shiku pas ka dal ta fili. Ska luftimi her për her. Ja duke, prita i Fernando. Shovim Fernando në qatë të boje. Shovim e nga mrapa lali. Fernando vetë të mgjum. Gjuj. Po sa vesh edhe i lje për nga mrapa. Ui, si më të gërëzo. Gërë skuf. Iku. Po e shef. Iku. I ka e gjusme në qërë. Tashi marov i filmit. Ta shi higuj. Ma rovi filmi. Da e gjurë ato anë nga kula, kur si vëtë shumë mire. Ja të shumë mire që të botë. Shi, sa i krazik shumë qeko këtë. Shi, majtë të abonit, o? Si matë se higur qeko. Ka bu skelet. Ka bu skelet, o. E nërtovi shpete, po, si në Fortnite. A, qiro, po të vjetë jetë nga mra, ba, ka për të avraj shkete. Shive. Edhe bëtë duke. Shive. Opa, headshot. E, ka headshot, djerë. Më 14, B2K stresus. Ska më luft, pikim vend tjede... Si s'ka luft, është e ti lartë është. Êshtë Fernando. Shumë lërgaj. Po i vjen dhe 19, e ka vrat dhe ta filin. Stresus i prap headshot. Vetë të me qota kjo. Po ta filin. Ta filin e vrave, stresus i nga mrava. Që në thurë? Qo mjerë të në Brazilia, se që të bonomi. I ka arth me kokaj? Qa botu? Ako ma këtu, qëmë fillim të lojës. Kë kingu këtu, ndro shfimat Alteo, ndro këte. Ky vortex i këtu është si B2K. Amaril do mos është ky që bënë 11 kg rekordin këna? Jo, është Amaril tjetër. Se ky është B2K. Tsunami është u hec. Ç'a bë ky vortex? Vortex. Sezon i tretë thosh atë. Po sezon i tretë zgjum ka hiç, aha. Ç'e zgjum me Lali? Loja po bëhet interesante është. Mush shtëpiat e Brazilës fulla domun. Ka rrugë. Është Brazilia me banor. Me banor të ardhur. Nga rrethet e Shqipëris. Tsunami. Dhe gjuj kjo të shia po jore? Së i gjune. Jo, dhe të ketë pluma matë. Vi, sa ka pa. Ja, të shi që i gjune tjetërit. Si ku shtijaj. O tira nga mra pa i robër. Êshtë tira një nga kula. Erë një unë i të afer. Po vjen tsunami. Diablo. Edhe Diablo mra pa. Ate, cëtë të Diablo. Diablo ka problem. Këte nga lumi se janë duke kalu ato maton. Bravo. Amarilde që nga lu. Amarilde pas ka keq. E, ka janë pak zona. Të shikojmë Diablo nga mrapa tsunamit. I gjuan dhe Amarin dhe tsunamit. Dhe kalen shumë lovë. Kode, pa tjetër mërë. Ja, shkruje. S'kam karikime. Qaf, di shkrypë të nëse? Diablo i ka shkru... Janë largu. Amarin dhe kalen dhe lumin. Është myllaj, mgluala, të mrejna. Po. Ah, futin e granat. S'pas ka granat, Diablo. Tsunami ka marrë dhe me t'kitet. Dhe me dalë, shkaj, s'ka as gljohet për t'bujt. Nëzire qik ti. Ka përvesh shumë. Po e thyn glon. Shisi e rrje. Po qa bë... Ja. Qa vrap, i run baby, shi. Vetëm vrap, e ka vrap Diablo.
Qa vrapi ka bon? Vetë vrap donin. Po, po Amarildo ku ka dal? Amarildo që ka luftë me Vortexin. Amarildo lufton me Vortexin. Ka luaj lumin e mëllë, qa ti? Amarildo ka, ka luaj lumin e qetë, vazhdo. Ka përta bakë në Vortexin, qive fap! E ka vra Amarildo. Qa të palos me ka bon? Palos e me kokë. Diablo duke gjyrt Amarildo. Një copirë tyra nuk i hoq gjithë fare. Edhe Wolfi nuk duket fare që është hakër. Wolfi është duke shku nga mrapa Diablos, pra çovim na deri. Me 4-1 dhe e ka vrarë shot direkt. Amarildo është ai dijeshmi, shifër kur ti vras kët. Jo, jo, nuk është ai. Luftë modhe, luftë modhe. Kjo është B2K, ishte Elidoni, shitë Elidoni. Hajde, hajde. Atë ja ka ngel 6 veta që. Dhe zona ka rënë te Opa, u vra. Zona ka rënë te Wolfi. Wolfi, Amarildo, Strand, Fernando. Fernando dhe stresusi janë shumë larg. 5 veta, shipa Amarildo. Amarildo si gjuaj atje nuk ka pasi plumë valla. Ka vënë klonë. Prit. Po ato dy më valla, çan të bëjnë rrezikshëm atje më. Ka edhe Wolfi që ka shumë rrezikshëm. Shohim Amarildën me Wolfin këtu ç'a bëhet. Wolfi ka pi dje këtë shot. Asnjëri nuk është në zonë. Afrohet për zonë Elidoni. Elidoni ka kap gurin të zonë. Hajde. Uuuu, qa e qodi kjo shok. Tre veta gjallë, ngrillar. Elidoni për i gjumë Wolfit, paska kloa, paska. Kare, ka përshetit për të nëndë. Nuk i gjumë këti Wolfit, qive si e ka. Po se s'ka zonë naj, për në nuk i gjumë. Êshtë trijaj, shi si është trijaj. Elidoni, e ka kap shumë Elidoni. Ta mom u i këtjeva, Uj, gërësines. Fernando Kërcen. Zona është duke umyllë, pra që unë do të tentojnë të shime kap zonën i pari. Elidoni është shumë në favor. Shimërë si e ka kjo, apo nuk e le kjo pema. Se le pemat. Se e le që ku të dalë të një, papam. I ka dalë të Fernando Wolfi. Që shtri rrëhatër. Wolfi është shtri. Shumë që bëjrë. Êshtë edhe pak si man lorë atë. Asi kodrë atë. Asi si man lorë atë. Që si ku vetëm shtri. E vrasë, që ku ta vrasë edhe këtë titër vrasë. Dhe sa duhet Elidoni mund ta fitë e granatat. Shumim Elidoni me granatat. Ka fillu granatat. Dhe Wolfi s'fodi nga... Qisa granatat ka fitë. Ajë pas ka mërgu e t'kejt artilleri në rronë në vetë. Dhe buja për Elidonin. Ajde Avengers, ajde. Bravo Elidon, bravo vlaj. Plum dhe e ke myt me granatat. Fiorenz ka të rjeku shë burrelë si këto. Ky muri është il mrapa. Luftë e madhe Elidoni. Tamam. Burime shumë. Edhe 5 vrat, edhe Wolfi 5. Ja ky Wolfi ka bërë spektakël. Wolfi 5 vrat e 50 shot, jo, 40 shot e ka bërë. Tash ç'a plane shkem për dardhë. Tash. Atë e timojmë çik ID-n Elidonit, shënoi ID-n. Shina pas kanë bosë si me 100 vask me ujë në jetë. Ka me qika tu i si është i ftohta, ama? Ky është Elidon, jo? Pa, ky është, ky është. Atëhere, mori ma një Elidonit. Ba një foto, ama, qa di shku shkoda? 3-3-1... 8-10. Okej. Okej, atëhere, quna, do kemi në njoftu një regjia që do kemi pushim, shushyri, zotë, adik, lash. Okej, quna, do bëjmë 5 ose 10 minuta pushim, edhe do rikthejme për sëri bashkë me roundin e 5. Lumin e 5. Se 2-2 kemi të bëjmë. Okej, ju përshëndesim gjithve, 10 minuta pushim, edhe do rikthejme pra pushishëm. Rikthejme për sëri, quna. Bashkë me Sakolin. Ashtë, bashkë. Ju përshëndesim kërë.
Atëherë çuna jemi rikthyer pra përsëri me rumin e 5 për ditën e sotshme të turnamentit Albanian Legends 2020. Si? Prapë 5 ti është. I the, po katër copë janë bo. Unë 5. Okej, okej, rumi 5. Për herë 5. Tamam, tamam. Edhe vetë shu është rumi 7, vllai. Okej, okej, hajde vazhdojmë atje kemi Tritolin bashkë me Over Legend. Shikojmë tash çfarë performancë do japin çuna, shpresojmë më të mirën deri tani nga Tritoli 3 janë 3 apo 4, erdhi 4. Erdhi 4 ti. Si smeshën? Lojtar me të njëjtin emër. Okej. Tash da bën zotin. Çfarë bën erë? Ja vem folim me radh. Joj, kjo ka 4 minuta. Koha jote filloi. Kur bën 4 minuta. Zjat e gjithë komat. Duket se zonja jet. Ah, jo. Zonja jet. Jam në skalide fare. Keni lënë mua këtu mes më shok. Vazhdo, vazhdo. A do të dilë ti kul mes? Dil mes. Dil, dil se ti e shnosht. Dallum nga se jetë një. Ti të të son venin. A ti e shtë. Ti e këtë rritë. Si që e ka këtë umor flak. Tu në zekë katër vetë si puna ime. Atire vazhdo. Vazhdo me rumin e 5. Si shtë ashtu ma që unat jemi edhe kë raundi i par. Edhe të shikojmë që performatë të abin që unat. Si që e shikoni janë... E kanu ligrin. E kanu ligrin, bravo. Nga që unat... Qa ekipi është këtë iglesë? Në mausin dur, këtu edhe është... Ok, është nga Tritoli, ok. Ok, ok, ok. Qove mirë për balin, sa ka ngellë gjallë zemë? 3 me 3 janë të ashtë janë? 2 kundra 3, e ka ngellë të shmashin. E ngritën shmashin, e ullën prapë shmashin, bravo. Sperlen, ha? Qa thua? Ta shi, si janë potësit nuk dhëtë? Si ka jemi në? Death, zotë i vdekës. Zoni është i ullët. Ose e ngrim zoni, bo, qëkjerë, bo. Si ka ngellë ashtë, o, që finam dhejrë. O, fitun, fitoj Tritoli rumin e të roundin e parë. Qa boni kuj Mateo, o, shëk? 4 vrasin? U, tër, u, shmeri. Duket se ka hy për... Për rekord. Tamam, besoj. Ka mundësi. Për që ne, kuj kishtë e lëg, 11.000 dolarë ka ndashtë, po, the, kuj kishtë e budget, pse zjodhë dhe më thonë që të mërë të pistolet, se këpdo? Tamam. Tamam, ta shi, letë shikojmë, letë shofim raundën e dytë. Shofim raundën e dytë që ka ra këtu në Shqipjart, da shikojmë se qa do bëjnë qunat. Për levizin fare kanë marrë qikësit si me qëtësi. Jëmër, thjesht po mundohem të shofë se qa të strategi e lojt do përdojnë qunat, por që 4 bashkë, normalisht 4 bashkë, po. Normalisht ka të çaki as del në kamerë do afrosh më shumë. Normalisht ka të bash. Ka ngel vetëm Igli Doku, i cili është pak më mbrapa ekipit vet, çunat të gjithë kanë hyrë këtu lart. Çunat të gjithë kanë hyrë këtu lart. Shohim çfarë pozicioni kanë marrë çunat atun. Kanë marrë këtë pozicionin këtu çunat katër veta këtu lart. Ekipi kundërshtar është ball për ball. Sponon kanë vetë ona. Në dia, dia vërtetë. Shofim mirë, shofim këtë, dalim mirë këtë nga lagja pastorës, opa. Si që shifë një vlasë, unë s'kam se se që me thonë se këtë e pozicionu. O, quna. O, këta gjumë dhe erda prapë. Jo, akoma. Tu jenë në nërë, zemë. Hajde, që e mikën se fare. Jo, mërë, që akurë këtë ikënë. Vëqenë se, thujë e lafë e jetë. Ha? Thujë e në e gjotë. Si që bërë shifë një paka shumë, azimra gjitha nduke prit zonën me unë grumlu zona, sepse... Pse ka për... Që... Do të zbresim poshtë, dhe zbriti një unë i pare, Soni. Soni Ceza. E kapën Sonin e jam morën shpjetin da. Ua, Son, nga mra pare. Mana, lukë për jesë të Soni. Edhe Matio në vranë. E ullën. Apo jo? Edhe smasheri, tamam. A jetë. Qa kje? Sa janë të ashtë 2 vs 2, ha? E ullën... Mr. Deathi, po... Over Legend to, ha? Kanë morë... Overpower dhe Legend bashkë, ta.
Asnjë vrasje s'bën këtë lojë këtu. Tre tira bën këtu, ha. Shikta që kanë to kanë shtyp bas njëri me tjetrin. Kush bën më shumë vrasje? 5 me 3. Ja dy veta që kanë bllof fare. Bravo çuna. Po tek shtelën shokut vetë kishte bë 8 kg lojë dytë. Tamam. Por zone. Ora do futem live se zone gym. BB gang o ti kol kurs me zot. Çka keni s'na ngjone ke live-in? S'ka gjë s'da bën zot e mirë. Prova prop, se kur thu prova prop rregullohet prova. Po zoni më burse. Ja njëri thot top thot. Top, tash si si çaj shikoni gjithë shumë të tritol. Tritol janë të verta apo jo? Jo, tritol janë të blu. Blu është tritoli. Ça thua? Po, e vërtet që e vërtet. Okej, okay, gjithë overlandsët që kanë futur këtë shtëpi e zemra. Kan zonë shtëpi këtë do këtu. Ja do të shohim mirë se çan ç'a dhen duke bëu këtu, dhen duke prashit këtu mëna ata. Si ka drejtar. Ç'a bëni ju? Po kam një kutit me zotë ngrenë. Sa kutish po ngrenë ato sy të veta. Po i di. Se më lot më se më lot më me ngjit këtë zemra. Bosh profesionisht. Profesionisht. Nga zonishti. Paka shumë të shikë, kjo është loja se s'po merë mi vesh me thonë drejten, por që... Quna, stop duhanit. Tama. Të shikë, nuk po merë na vesh me thonë drejten farë, rëtu se që në të thonë këtu, por... Shpresojmë ku shka kod në jebni, të raft. Qam ke boj, qam ke boj. Vosh shëri ku djoj se kjo tash lik. Afro. Imro më. Afro çik afro. Kisha më bë video më mund sa vite ai tum pa mua. Disha direkt. Sa ish ai? Si thosh, hajde këto se kanë fat me ty. Po, tamam. E. Tash po ti ju do kush dysh. Tash komentoj më çik. Kush më la mua me ngjitë këta se s'kam nerva fare. Tash. Sa vetë janë gjallë, 4 me 3 janë, ha? Po. 4 me 3 për terrorin. Po, për terror. Si ti bëj shikonë çuna të terrorit, po bën terror. Kemi sa drita ndaj, sa saqa më më kokër syrinë, dhe ti këtu të kapë kanë më shumë drita. Në rëshri, për zodin, në kanë futë e jethet. Son qeqa, Mateo Ziri, Jek Doku, edhe Smashery. Ate e qunat janë 4, ju kanë tur 3 veta akrepe, qive pak, qive. 3 veta me akrepe. Ua krep, qo jo helmin. Qa helmin, qive, vla. Ja vomin. E u linjonin, ha. Kemi edhe përbalje të Egli Dokut, këtu me Dragojnë, e vrawej. Dragon. Këtun 3 me 0, 3 t'olim. Gjash kila boni kjoj Mateo. Mateo, qa bo më dhe njëse mire, le fare. Me qa u bo? 3-0, ajde, ajde. 3-0, qa ki? Jene? Ota, shafë t'yre. Iki unë po deshe. Lek, iki janë 5 cm. Ju qik manje, jes. Atëherë, si që për shikoni, tritoli 3-0 me Over Legend. Ti pasa thu dhe që karateja këti. Që që boj? Bruce Lee, ja. Bruce Lee në Free Fire. Dhe shi, me u thonë që nëse të botë më mirë, nuk më kua premë të dëtë. Masë e një nga gjusë finalja. Masë e një ka dita fungurit dhe e bëjnë zotë mirë. Dhe e bjerë marë. Ta mom. Gjoja, dhe vishti këtu? Hajde. Jemë për s'pëdi me lutë këtë antenë, më. Më se lujë, për që... Futë dhe gjojnë mes, ha? Jemë mës me botë ashtë dila një këtë një këtë një. Futë dhe, futë dhe... Qa është zanë? A, dhe... Qa të bëgjë? Në vizikë shumë. Ja, është mjeshtë të tastirë, së plakë. Ashtu, ha? Në shpi i gjyë, kështë dy veta këta të tipë të Over Legend, ha? Kjo është të shumë? Kjo është Sony. Kjo është Tritoli. Kjo është Tom Qeqa. 3-0. 3-0, më qa, dhe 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 dhe. A krepi... A dhe vetë rumi 2-4-0? Se se kej marrë akoma, vetë e mjë kjo. A dhe ka mundësi, se nuk kanë bollu e të farët mirë këto qëma të Over Legend. Vetëm Akrepi dhe Dragonin pas kanë bërgrasë. Akrepi i vrau ati ca veta pa dashi me kajtë. Ja ku i kemi Akrepi. Pas ka luj flogot kjo mase për ne. Qa flogot ka luj e si të... Nuk lëvi se i gën boja. Tune, përshëndesim. Na boni foto për Instagram. Dhe shim. E ullën një nga Over Legend... Vazhdi për balje, jemi qik si... Kush është ullështull një... E ka ullë Smasher. Smasher, Smasher nga Tritolje. E ka ullë dhe Mr. Death nga Over Legend. Tre me tre ndash, smak të...
smasher e ngritën. Kemi të shihim. Mister pas partitë të mëdha për si e live-ën. Kemi edhe këtë Mister Death e ngritën, ja. Prap 4-4, po, e vërtetë. Matteo po sërmon. Ja çovam po. 4 vs 4. Ja çovam prapë ta prap me zonën e transmetimit. Dele ja strukturë. Vazhdi përballë ta shik tu ashtu Matteo, ashtu Dragon, ashtu Pepsi. Dy ku. Pepsi ka vetëm një ide. Dy kundra dy tani. Dy kundra dy tamam bash. 3 edhe njëri vetëm Sony. 2 kundra 1 vetëm Sony. I rrafën. Tre fitor. Pse e burt kishim ikur? A ve bëri dhe moti, sheshi, ja, tha. Tamam, tre. Do vetam duket. Ta overlenge nuk don kan vet. Si 6 kg akrepi, prap 3 vracje. Po pra. Si akrepi, ha? Ju sa vlogu ta akrepit. Ne po me këtë lojën akrepi shkoi 20 kg, se ka edhe 4 rumë për të bën. Si s'ka mundësi, ka mundësi sa të dush. Si që e ka njone të si bulldog. Si që janë ratë. Që e në standi. Që ka mjetët në dërë mjetët si. Jo, DJ. Si ka njemi kjo, akrevi kjo. Kjo është e me 6 kg nga skuadra e Overledge. Edhe Mateo 6. Po si kjo i këtu mrejnë ato ti? Shishi pas anaf kësi shpi i këtu. Përse e më në plakur në vetë. Në më në plakur. Eshi, kemi quna dhe terrori që janë tre veta këtu masi ku dije se çan do bë. Ja e bie. Është shtërmu kapin tash si. Ja mos sa të pel. Rrotullon çafën 360 gram. Tash tash. Me shim plum shakrepi. Po ku e ka shkuar në grupin ta mrapa? Të gjithë mi ceptar. Ata hyjë ti në shtëpi me plagu në vetë. Ky do të kalosh në dron. Dron. Shtangë në ajër. Ja mos e di ose mund ta psovat me zënë. Ta ulim prap. Tash. Shmaron të qeshëm. Çfarë keni? Tashi, të shofim qunat komplet të rritoli për rritë, ta nëmë si të rritoli fëshkruja. Më nga kujta fëshkruja nga jenë. A i qun i vogël o të i kërderë. Që ka përme qim plumë shakrepi. Opa, vazhdu për balë. E ka ullë dhe sonë. Ullë të kokshenin. Direkt finish. Bu vraj Dragoje dhe Pepsi. Jo Pepsi me pak je që ka krepi. Egli është dhe lojë japin finish. Në koshkun. E fitun duhe nga tritoli. Pepsi marovi shumë shpejt si pije. Tamam. Vetëm kjo është tek pull, ëh? E ka nga mrapa një Mr. Death, po. Ska qa, ka dhe dy globali. Ka në dy globali atyre? Ka ullë dhe... Qështë gjuhe, po nuk shëllam ka. Së ka! Ta shi, ja. Si të farë, ti to. Tritoli ka luj për fazën tjetër. As nga bëhet vonë, po në karat për isë. Si që t'kjo të shirë? Që masin? Kiko masin, kiko. Për të të shnes a koma një. Që kjo? Kur që më shtisë që? Që masin? Mas? Po më ranë mas atë jonë të zë. Po të të mato! Lese po në dhe në parku. Kjo igli që ka losë më shumë nga gjithë në zërë vrasi. Kush igli? Si që i në. Ma rëndu i shqesh që unë. Oke, ziri. Ziri që t'i që kjo situata. Që pa thotë? Kodet, quna tani të nëzirim kodet. Tani të nëzirim kodet, na vonë qisit në dvejle. Janë këtu në kanton, si për këtu. Shdojtë në dhem kjo mërqia t'ja. Okej. Okej, taj direkt. Tashi quna keni kodet t'i si për kokës, t'i poshtë, lartë, mes. Në gjitho ka. Quna tashi të nëzirim kodet. 5 kode djallë e 5 kode nga i trupi blu. 5 këshu, 5 ashtu? A ka rrit në djallë për mu? Marun duke të të jetë. Po jo, bra, ti kishe 50. Ha? Mose të kërë gjithë në shëtë, po kërkuj kërë. Po jo, se i kandaja i zëtë të kandaja. Në i kërë shpia, në gurë. Djali! Po tash i kode, si kam përdalë, zema, gjithë rrisht? Pa. Ja, se tani të të dirin kode. Tash i se din se të dirin, një nga një, apo të pes?
Ja dhe kodet këtu janë çuna. Këta janë kodet gjitha këtu. Merrini, zgjidhni. Unë mes kodeve. Shta me SB apo SB janë të dy? Zgjidhni kodet ne, kodet ne apo Sokolin. A janë mes kodeve? Merrni kodet sa ta janë qenë. Unë i kam çun pëtë të thëma të sfit. Ma. Merrni kodet çuna shpet e shpet. Pëtë, pëtë, pëtë. Që ta mami kam fond duhet për kodet. Të shi, hajde. U ma to. Mund të përdorë në vonë këto. O vlaj, vjepi shpet duhet se mori tjetër i iku. Ta janë vetëm kodet djalli këta. Ashtë i kemi rrë, a? Ta janë vetëm kodet djalli. A je sigur që janë fix? Ta. E ishe këtë rumin, ishe këtë rumin. E mora, thot njoni, i bona screenshot. Quna, gjithë ju që e fitoni, i boni screenshot. Okej. Edhe... Tu? Jo, jo. Ti publikon ke Instagrami. Qo e lig? Ta shi... Prejsim 76. Okej. 76 ta shi? Po. 76 ta shi e zeme. Po ba, kemi rumin e gocave ta shi. Ooo... Kujdesi kjo rum... Katercego. Kjo rum do kjetë shumë gjemat papritme. Kërë më do kjetë shumë që në të papritme. Do kjetë histori dashurie live. Unë së mora që va fëtjoni. Quna, ta shi, kush është me i shpet, është quna. A i hitë është naje. Njësi e shkru shpet e shpet godin e merë para jusht. Ajo është... Matematikët tjeshtë. Kush e merë më shpet? Mato. I pithi e refresh asajt e rushin? Në masin tjede. Oke. Se kemi bën me gishta? Se me gishta, se kemi gati direkt. Se e gjeta. Ore rumin e kemi, thjesht passwordin vëlla. Po, e kemi. Passwordin do. Edher. Gjasht. A baba si jena bosja shteti. A më shkujnë shkujnë. O t'jarë. Jo kështë nga dhe... Pasim dy Romeo. Ate e quna tani kemi përbalje titanësh. Kemi grupin e nëtë edhe papafare. Ta nëtë janë... Papafare. Ta janë nën Tereza dhe papafare. Pse në nënë... Qanë nën Tereza? Po nën Tereza anë ta nëtë ato bu. Kemi ta shi tëftuar special nga gocat kemi Eronën, një mikeshe imja shumë e mire, përshëndes. Edhe Geraldina, një mikeshe ndikuj të më... Se i cili edhe kjoj përshëndet, për së dhe me ramë si jo jetë. Me thonë është taj kameramane të më to. Qësi për me shenë, qësi... U s'kuqaj. Bëjmë shaka se kanë dhe motër e vlezën në përshën e thikot. Për te shaka, për te rumi, kemi një rumi që kemi mundësit të kemi dy goca në... Unë faktikisht menova se djenë këtë goca, për të pasan marrë dhe shoshnjën e vetë. Pasan marrë dhe dy Romeo. Shokët me emra Romeo që të dy bashkë. Të shi, letë presim se qatë spektakli të naturojnë kjo rum i parë. Këtë javë. Të shi, kjo është Geraldina. Pa pa farë. Duket keshë. Qa kjo i jetë? Të shi, kemi prapë kjo, Geraldina. Ku është Erona? Një e herë. A. Kicho, torts, pizza, pasta. Kemi Erjonin nga ekipin në të, Erjonin. Qa të rejsh një ka vojë karmës ke magnet? Po pëse së deli vetëm kriptada, si shkete këta kripta tjetër? Ku është Erjonin? Ta përshëndesi që ka Erjonin se kemi shumë gozë fantastike. Nga gozët e para shqiptarës që ka losë Free Fire dhe lupë fëshishën fort. Bona herë në i hagrë për s'ka që pra në odhët. Mena mandatit tim bëjt që ndumë. Ta shi, do vazhdojmë pak për balja. Si që përshikoni pozicionimi është... tamam tipik italian. Kemi quatën në tësë që porrujnë pozicion e vetë, Geraldina që përhikën njërë me Samira Bon. U, dyrë në thënë, kapiteni. Atë që kjerim pak jetë.
A kur shef ai kameramani se si po ftesa e ikën pikën. Tromë. Mos ta dora që do të bluj vetë. Tashi. Tashi. Çfarë është? Ma e se në zonë të doki. Kena gjithë e kluollet. Në te, Romeo ka sulmu Romeo. Da mjëllë mas kësaj, ushë që është për topë. Bdisu një frisë një vetëm në minë atë. 4-0 shpejt. Oke, ku shë bra? Atere, kanë bra njoni nga quna dhe Romeo. Ra shurë dhe Erona. Edhe Erona, shurë që së kulit ka unë tokë. Edhe Erjoni e shurë. Japi finish Romeo. Oke. Nuk sa kanë vrarë Rioni, kanë vrarë Rioni nga ekipi. Gjallë tashi do paloset, u palos. Po palos. Romeo i ka të dy, e kam vrarë, ka vrarë Doni. 1-0. Doni bosh diçka. Është Omeri ta marrësh vetë situatën në dorë. Po pra. Hapi kompjuter aty ke 4. 2000 lekë. Në shkët 200 lek në tragot, amam. O që alohet, nese, e. Ta shi, jemi 1-0 për nëtën. Një rezultat thelsisht, i meritu nga zhjumat e nëtës. I shalat dajak u fushin. E pa minut dy herë. Për veç e Ronës e kemi gosë fantastike, por që... Papa fare... Nuk e di se qa ka që zotë mi këta. Nuk e di, amam. Ta duhajn dajak pa fare tani. Po qa... Ka më kode. Pa kode më të ashtë, më si boni, se desha me thoni love. Lini pak të komentoj të ashtë, të tregoj vetëm kush jam. Prisis, më foli o vinç. O vinç, më foli sekund. Ta shi. Si që veshikoni janë da, gjithë e stilin në përshpje, më që të në kjo mikrofoni. Pse, që në kjo mikrofon me kabel që ma shpine? Si me pas lidhë. E, si që veshikoni, të gjithë, do më thamë dy ekipet janë balë për balë njën e tjetët, njën e mi shpi, tjetë e mi shpi. A kuptan? Këto qërënatë në tës, janë mles garrum. Gjaldina bashkë me skuadrën e saj, po po mundohet të japë maksimumi, për ka dhe emocione, se pa tjetër, aj kameraman është duke pa, është do lëvizet saj, dhe ajo në djetë, dhe me thonë është te për emocionume, kuptan? Për që shërben këtë kodet, për t'i pi me kafe këshur, që do më gjësit vend biskotave. Ta ishi. Asë njëmëri nuk është duke gjytë, përka shumë të janë duke pritë funin e lojës, që ti mërthejnë zona, edhe Gjaldina ka përtek e para. Ka humbur akonti, si ta gjej. Ka i dështino. Ka njës të humbur. Do hape minë në akonti të humbur. Letë bëhemi pak serios. Po shumën e ju anërë. Po afrot pra zona, afrot qikë që upa, e vratë. Erona ka ullë kapitenin. Kapitenin. E ka grisë fare. Dhe tojnë që unë të jabin finish. Po kjo këtu, po kjo këtu, sepse ka jemen. Gjaldina është e atë. A, pa e vratë njëman, apo ja? Jo, ka lënë shumë lo. Erona me Romeo të të punu. Tre veta në lo nga në të, ja. E ka nullë. Ulli Romeo, në? E shullë edhe Romeo jebet finish njërë. Po, që u botë vjera? Kapiteni për ngrem prapë erë të dytë. Ka artë Erona, e shullë dhe Erona. E ullën dhe Eronën. Po gërë lirëm kur dhe rrasë. E, që e kanë forton në të erë. Por, e shumë forton, si pas kemë gjua si jërë. U, bë, e kapë në Gjeraldino. E ka ullë një Gjeraldino. E ka ullë edhe, janë dy kundra dy tani. Që e erë, i mataroj këtë, ujë. E ka ullë kapiteni. Ka ngell vetëm Kicho dhe kapiteni, dhe e ka vërë kapiteni prapë. Gjëja që u guptu është Gjeraldina. Desh ka dy ropë të përpëllokin, nuk përpëllokin. I me ti pare e ka nëmë tokë dyre. Edhe kameraman njërësa për dy më duke. Lese e mori seriosisht këtë kameraman e me. Shqis i përna shërë të logështi. Jo, ka rikët të kojo. Jo, më poplaj nesë. Ta ishi. 5 kila doni. Unë si pas këm gjuha si e mjetime këto që unë, apër zote më. Nën Tereza, pa, vësës, mund t'ke t'ha mu që e shabë. Po, nën Tereza, shabë, vërse një fond, po. Që fësë është nën Tereza, i një fëdhona, vërse, një në famajgje. A ti sa është kajsi? Bërë shaka. Fort, obdak, shumë fort. Seriozisht? Po, pa. Po, për derisa për Rafi Gjaldine që matë, si bodybuilder, ta duhet t'i e shumë fort. Jo, Gjaldina ka shenë... Kodet janë fake, nuk janë fake më nona, se janë dhonë gjithar burë. Nuk janë fake, se smjerë... Po fake të delë kyrë... Po fake i delë atit! Mas i e përdur ti mas 10 minuta, është nëman që o fake, se e ka mërë dikush tjetër. Kisha boj, do bosha një gjasë më një event, unë me Cuca, ishte Gjaldina, bashkë me Erone, bashkë me këto.
pritën ja 15 ditë më këta, e thashë unë asha në lukë, mas 15 ditë. Ato pristin akoma, ata do kthehet një ditë. Tan, është e bukur. Seriozisht, kërcet grushti, kërcasin flokët. Patë për balë, ne. Për të futëm unë mes të jarën pushim. Ja, e vurë e murin direkt. Hadë jetë. Po kujtë, që të bërë? Po jetë. Dhe shi, doli Geraldina e para duke gjujtë, ha? Doli Geraldina e para duke gjujtë, shikën? E kanë ullë Romeo, i kanë dhe finish Romeo. E flanë Romeo, i kanë Romeo. Kërë Romeo, bën ka poezit buka, e vërës kanë direkt. Kaj kanë gjatër, e shafë. Ka pak lojtarë që mund... Ka pak Romeo, për këtë Romeo gjetët. Geraldina për mënurët me ikë nga shpia, kemi Eronën. Ot, Eronë të rëndë gjithë të pjë. Uuuu, Eronë, shumë e fort Eronë, seriosisht. Shifë që i dytë, shifë i dytë, shifë i dytë. E kalën shumë lo dhe kapitenin. E, ullën dhe kapit, prapë Eronë. Shumë e fort Eronë, bravo Eronë. Ka arë dhe doni nga mrapa, se ka pa njëri doni nga mrapa. Doni nga mrapa? Shiku të këtë Eronë. Po e ngrej, uaj, ngrejti. E ka nullë dhe kichën, ndërko Eronë e ka marrë veshër. Shumë të vinë Eronë, uaj, ka nullë Eronë. Me pak jetë, me pak jetë është... Ata janë low, por Romeo po vinka, Geraldina po merë me tite, është ngejt dhe kapiteni, ndërko ka ngell vetëm Geraldina. Po pra se se kam menjen loj kë Geraldina, mu... Los tiri, ku je? A ju në këturë, ku jetë? Hajt, kape, kaps... Kape! E ka unë një, trej... A shef se unë të thashe, kësë se përbaloj një unë i të edhe. Erdi, pa është gjithë më në parë një vdesë. E ka vratë doni. E tre me zërë. Nuk lozën, se ulli Erona dy veta, një unë në me pak jetë. Tre veta në tonë ato. Veq i funi gjallë. Tre kundra një. Kaj që ka quë Erona zotë ke, këta nuk e dirdi. Një dhe i ngejti këtë, te kapiteni. Ka, po kapiteni normalisht dhe i ngejnë e më zemën. Nesën. Ka fillu duar trokitje e qeshme. Po zotë bon, bon shumë gapime bon. Basë janë të botën e s'kem me Elon lujen veta, nuk e dirdi. Qa tre zërë? Tre katër? Erona ullit dy veta as i vrasin sa ka marrë. Dy dhe tretin ja morje i shtoku skuadës. E ka marrë Romeo. Romeo i rrat tek herë. E ndërkohë Erona, lipi finish aty. Aj s'ka jo se da benzo zë zotin mirë dhe për këta. Për herës tjetër. Ta shi, ja, kanë zonë njoni një kutitit i djetërën edhe janë pozicionu në mbrojtje. Normalisht e vlas, ato kanë 3-0. Zdojt në fund në mbrojtje. Si s'do të më fërbrojtje? Se që këta duhet të sërmojnë, këta pa pa fare... O zemë, ato të shi... E kishë pa pa fare duhet të sërmojnë, dhe s'ka qatë humi. S'ka qatë pret mojë të shi. Aj të shi duhet... Në në Tereza, pret... Shamu bërë nejë telefonat me këte kameramanin donë, edhe... Ti javë në nejë resele, i parës të amollë, në në dytë natës. Parës të të futë është rumë, parës të të amollë. Jo mërë, ideja është që... Nesët, si hylletari, tak. I ngrushta. Kjo për duar trakis ka kapiteni. Pshtere ku ishtim, ah. Kjo Romeo që a vërë si gotë. Ta që kemi Romeo tjetër. Te i pasim edhe ishim plushim. Kemi Erona. Ta lemi që ke Erona. Quna, nesër kemi prap giveaway edhe... Edhe që kemi në tjetër. Po që vetë i kode. Apo s'da kitë kode nishtë? Shikoj, në qofë se do marrë prap kode quna, do japim edhe nesër prap kode, mos u mërzisni. Kode fake, fillon të ashe, adesh, alvanos. E ka nul donin, Erona direkt donin headshot. E ka dhe finish Galdina. E ka ullur edhe për sëri. Vajta, shikoj mjërë. Uuu, bëte me t'kuqe i karare. Sa t'kuqe ishin eto. Ka, ne t'haket kem duket. Për normalis e t'kesh kameramani. Ja, dha parë të do molin duket kameramani. Nga bovi dhe shumë. Një shkok shumër. Geraldina dhe Romeo në tokë është vetëm kiqo dhe ure dhe Erjoni. është vetëm kiqo tani. Erona është tek pula. është reqë mbrapë shë Erona. E ka pa kiqo në kërshë. Pas Erona të është gjithë shire. Janë dy kundra një tani. Si ka të lozë Erona më duke? Se në syqë o jetë. Dhe kiqo del eliminated. Me shumë të si del eliminated. 3-1, ha? Hajdi e të shofim dhe e këtheni apo jo? Vetë që kodet e keni menja, të dhe Fabia. O që unë amanda burë se u stresu të kesh fare veç të shrujt kodet. As u lodhët. Marun kodet, a që ishin i morën, kush i mori, morën, kush i mori, të ashi në esër prisni tjerat. Gërë mirë se t'i krasit atë rritër. Ti shartova beta për në i plu. Ta ishin, kapiteni, ta maj me kërkëm kapiteni se kërkëm ka bo...
që të doni, ta shofim e doni, me që ka më shumë vrasje nga gjithë. Shofim, shofim, shofim se që a bëhet. E vërsi balla bëhet. Qësë janë gjithë balë për balë? Ta shi janë të urujt shumë. Po në marrë që që dërruna. Qësë e kanë zënë pozicionin të ucat? Piku Barua. Big kiss for you, bro. Ta ishi. 4 vëse 4, hein? Da së njoni sot e marrë hapë në parë. Do presin zonën, s'kan që me bon. Qa thajt, do bim përshim mas t'i rumit. E se vritin e? Me mylli, maran për sante. Qa thure? Tutum, ha pra vritin e. Qikem, qikem. Base dhe mund ben nej lojt bugur të Geraldina bashkë me cutat, ha? Qa menimi gëtë? Qovim, besoj se edhe popu të seri. Duk është si njef si lojtar, jo, po t'ish për t'pys. Qa më të bëjë Ronit të mcef, qef mur? Rona po pret. Qika duke prit. Ka paket e Ronit me shumë mundësi. Më shtremlovaj tukret në tafrujnë që më afme. Oh, jetë. Kërisha më parë. Ti. Katër vetëm shpijen ato. Asë një levizër... Ta katër vetëm në gardë. Asë t'i qo. Erona me desert. Ku është? A, me desert eagle. U cap një. Vete... Stejo vetë mo. Stejo. Arrova, arrova, fajn, fajn. E ullën kitchen. Iku kitchen i parë. I dhamë finish jo. U tur Geraldina e para, u mafioza që e kanë. Kitchen e kanë. Shumë lu. E kanë ullë dhe Donin, e kallë Romeo. Më duke të Romeo u zhju në fund. Shishishu. Uuuu. Se që ja thot mishtë të gandë në qeshë, kërë papë shë. Shlap. Romeo e ka ullë dhe ki... Ka ngell vetëm Erioni tani. Vetëm Erioni, e? E ka ullë dhe Erioni Erionen. Janë dy kundra një tani. Dhe e ka dalë eliminate. 3 me 2 loja. 3 me 2 loja. Pa fare. E kanë bomben me në lomë, tu zonë. Këtha shumë, do e këthejmë ata? I folle e kameramani. Zjoni, tha. Djetër, mos bjëm së jesh, fërë. Uva, si fikët këmë mikrofonë, sa të me lakë e beshë. Së e të ke i djate, së të i majtë, të i djate gjotë. Na u shëntrunin të komendët, bërë, ma caru nërëve, të ti njullin fare komendët nesë. Që mos t'i shofim atë kodë. Këtë 3 minutat në ndryshonin fjallorin, kodë e fake. Qa kodë është fake e bërë, nge leon me rrejtë së ratën tate. Kodin e me vetë miro, kur e provo ti, thot kodin nuk eksisto, thot. Si do ti, ta provosh ti dhe dali ty, ta mëma, te e shu ta mëmej. Nesër duha mbyllim komentet fare, rrinja ditë folni me mente juja. Da u qitru në ojtë. Shlisi me vete nesër. Hajde ti, Eron, ti Romeo. Që ka po spiki, Romeo? Hajde i kërën ti. Ku je, mri, birë, mri. Shti i më nëmë ta. Po kjo Erona, ku je me Eron. Po ku i e moj? Romeo. Sa s'ke dalë gjatë? Kapitin. Qina u ishën të rrënë të komente di rrafket në e... Ta e ndatë dyshe dyshe. Pa pa fare në dyshe dyshe. Qe të bërë? A, luni qik se na vut në gjume, o. Për tesë të luzë në të dhe. U shu ku kartë Romeo. Jarda, ro. Romeo pas të shumë vetëm për sud. Qerde, Rona e? Jo, Romeo. Apo në jam rapa aty. Garde, Geraldin. Rui që ka kjore. Ja, i ka nuk dy veta. Ja, e finish. Po bën, e shull dhe Rioni, ka ngell vetëm kapiteni tani. E shull dhe Rona. Hajdi, hajdi, që shohëm. Mas me ero. Êshtë vetëm kapiteni. Vetëm kapiteni? E qënë 3 metra lujem? Kapiten, friti, shaf, shmur, t'i kim shpia. Kartha ty ka... E ka vën kloa. Dhe e ka vra Geraldina headshot. Shë Geraldina, mori zjarëm. Kjo shumë shpet dhe bot, gjithë të pjerë shumë e famë shumë. Por, ta shof shti live streamer. Që ka një palkufi i kom të qmendu? Nga ty të gjojnë këta, qa flasit, atë rumi që i themi në. Ta, ta, mam. Qa do era kabull, duke i gjash një. Ka fillu edhe kërcime të tani. Brava, Quna, brava, brava. Qum, goca. Pa mirë mëse vlejës dhe këtyne, edhe shok të tyne lozës e mos lozëme. Pas të temi që kori që i përështu një. Kori në mos në gjëm. Ta shi, 3x3 vajti dhe kjo loj. Vajti spektakl kjo loj 3x3. Shishishishishish me flamura, me qërë. Se qatë më kërku kjo spekup të e. Ta ishi,
Kemi Erjonin. Kemi Erjonin që janë gjallë akoma. Të gjithë janë gjallë akoma. Du të mi pakë trumë në fund nga lërgë. Se nga afer... I pam të abanin. Po ku jam tërë? Ku është që ku shikën? Ku jihë jihë? Ka shku për sun. Ka shku për sun ta. Kujtes Geraldina. E se Geraldina si vjefë masonë për parë se marrë dropta dhe se me kamermani. Kujtes mapa. Kujtes... I ka lidhë kufje që në fillim. Bëj shaka, bëj shaka. Për te i shakave, tuzat janë gjitha mirë që i kemi. Mos të kishëm dhe që të këshim bo. Ka e lutat këtë mausë, sa shpet levis këtë mausë. Atje po shofim, ju kanë tur tre veta Geraldinës. Këtë parën e vret gjithmonë. I ka vënë dy glowall. Gjera në dy veta, shi. E blokovi me dy glowall. Katër veta, ik me vrap. O, iku ja fute vrap. Asha se mori vesh, direkt. Po, në mori, kam rama. Shi, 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 shi. E ullën. Uj, vran dyre. Në kanë ullë dytë, tre pas e dyja. Êshtë vetëm Kicho dhe Doni tani. Êshtë Erona dhe trurë dhe Doni, vetëm Kicho ka njerë. Edhe kisha e vrara, fitun loj me rrështë. A thashe do e këthejnë. Bravo, Quna. E kanë meritu i kafe njëse. Kameramani është u bërtit. Por, i shkulli ka rriket këta tjerë. Ka ngell vetëm Kicho. Sirë nga tre mes dyre, hu me lojën këtare. A thashe do e këthejnë. Thashe në fillim do e këthejnë. Qa do bëj Kiqo i vetëm tashni? Ka... Hore? Kiqo, Maroj. Ska qa të bëj Kiqo? Maroj, s'ku ta vrasë, vrra paj prej komentor, shqipe, pa pa pa. Më ndalë eliminated. Ska në i granata, së u s'lejot. S'lejot as granata dhe Kiqo. Pas granata i kështë po? Ashtë edhe poshtë dhe... Tu përfundon Kiqo. Bravo! Bravo, papa fare! Bravo, cucat! Bravo, bravo, nuk nash gënyr. Edhe kameramani u të shmen nga ti po shkull flokët. Gjo, i këtë që gani. Okej, pa tjetër. Bravo, Quna. Bravo, Quna, bravo, Goca, dhe Romeo, Geraldina, Erona dhe Romeo. Romeo tjetër, bravo. Jeni më të mirë të papa fare. Bravo, bravo, bon spektakl, as nuk e kishime imaginu fare, kështu që... Urime për kualifikime në fazën e më të ishme. Pa tjetër, pa tjetër. Ta tuj të shjeto amanetet e funit. Tani Quna... Si amanetet e funit. Un po iki, gjithë të mirat e gjithëve. Shifemi nesër. Hajt, kalosh shumë mirë, shumë shumë igur. Hajt, të shi... Bon luj spektakur e se janë. Na smadhoj qik të qesim pak portën. Si duke në mlej? Na kanë e... Zemra, si sincerisht... Shtu qik të shi, trim mes, atë. Sincerisht kanë bon luj të bugë. S'ma mure menja, këtë? Jo, e bugër, pëllot, nga 3-0, 3-4, shumë rallë kanë odhë, nuk është se kanë odhë për herë, por e kënë mëritu. Po, e vërtet është, vetëm rëmë, dhe njërë rëmë që u botë 3-4, pas të... Jo, veç i e kanë odhë një 2-3 herë, o pëllot? Për që këtë dhe, për pëse i futë hunët këtë i ke pëndë të bashkisë? Pëse i futë hunët këtë i ke pëndë të bashkisë? Shikoj një ekip, shikoj dia, ne një ekip që e njihshim pjesërisht në atë spektakël, e kupton? Seriozisht e ke ti? Jo, jes. Tam një ekip që e njihshim, vetëm njëri nga ne. Tam. Do të thonë, njëri tjetër tjetër. Edhe dhuroi tamam spektakël dhe na kënaqi, e kupton? Po. Edhe me kismet zoti inshallah e shohim finalen, që t'u japim bleket personalisht në dorën. Ja, për kafet e turnamentit. Kështu që bravo, ju lumt, edhe nesër ose pas nesër, kur do si ta keni neshën, do munduemi t'ju transmetojmë për sëri, me që se jeni goca me armë dorë. Me armë dorë, ta mo. Që t'ju bë një, t'ju bë unë t'a shi një gjo. Gjoni mu t'a shi këtu i sekund. Kur është kamra? Lejtë t'lutëm. Gjoni mu. Asë një kod, nuk ka shansë t'jetë fikrë, kupton? Se unë vetë ka marrë një atë veshën e blujt e mora, nga Quna. Nuk ka, domethënë, nuk kemi asnjë tendencë për të bërë gjëra të tilla. Më mirë them, vëlla, nuk ka. Edhe nuk ka. Se sa them unë tash, ka kode edhe ja fik, nuk bën vaki, as nuk ka nod, as nuk do nod as deri. Nuk ka koncept. Por kodi ka diçka që tonë. Kodi është i gjë si kod. Kodi ka gjë. Momentin e parë që e përdor dikush tjetër,
Kodi nuk ka funksion më, është invisible. Që thuhet? Të qëmë thëmë të të shimë. Unavailable. Unavailable. Annabelle, film, vizatë morë. I vitë. Atëherë. I'm sad. Tashi. Atëherë shumë ju përshëndesim gjithve. Për pica lasë më gati çuna. Edhe do bën gati të çuna për mylljen. Deri të gjohemi nesër në Roma. Po ashtu prap me live. Derisa të vinë dita fundit ku të marrim lekët. Çuna. Gaon Vincenza dhe Koli, ju përshëndesim, ju dum for gjithë dhe shifen në nesër. Për sonte, natën e mirë nga ne dy, edhe shifemi. Shifemi nesër. Tani do t'ju lëm pak në shoqërinë e çunave për analizën çfarë më shka ndodh sot, kush ka bënë më shumë vrasje, gjëra të tilla. Atëherë natën e mirë edhe mirupafshim nesër. Ju dum. Natën shifem. Natën. Bëj çka. Këto ishë prandeshjet e sotme që ishën për fazën e parë partijë, fazës parë, janë akoma disë. Po, ishte detyruar të ndanim në 2 ditë, pasi ishin rreth 260, janë 460 rume. 460 rume nuk mund të luajmë në një ditë, pasi gjithë jemi njerëz, nuk mund të luajmë 24 orë Free Fire, dhe kështu është ndarë në 2 ditë. Por, vazhdo më lenë, do t'janë ndarë... Po, do t'kemi fazën tjetër, njësër do më thonë do t'jetë faza e dytë e turneu, që avashë avashë për fillën, po mbyllën, do më thonë, po kemi më pak ekipe, që gjë vërë, so të edhizë që kishëm bajzave të dy ekipe, u kualifikuar. Kishim edhe në fund fare ekipi pa fare. Pa, e, se pash, duke, unë se pash në fakt. Ju e pat? Unë se pash. Ishte ekip që ishte 13-0 për ekipin kundërshtar në round. Po. Edhe arriti ta kthej dhe gjithashtu, pasi këtyre situata shumë bukur, u arrit Malin nga 3-0, arritin në rezultatin 4-3 dhe u kthye çdo gjë. Në këto momente do të dua të falenderoj sponsorat. Dua të falenderoj sponsorat që bën të mundur këtë spektakël, që bën të mundur çdo gjë. Dua të falenderoj Liburnia Entertainment, Vodafone Albania dhe dua gjithashtu të falenderoj dhe Bashkinë Tiranë me këtë bashkëpunim që na bëri, le të themi, shumë bëri të mundur gjithë turneun dhe gjithashtu dua të falenderoj edhe të ftuarit special që do t'i kemi, duhet falendëruar vazhdimisht do t'i kemi edhe ditën vazhdim Vincenzon, FF Sokolin dhe Join. Dhe kjo ishte për sot. Kjo ishte për sot, do të vazhdojmë me fazën e dytë. Ditën e nesërme si gjithmonë do të njoftojnë në rrjetet sociale, do të njoftojnë në Discord kur do të luani. Gjithashtu duaj i bëjmë thirrje të gjithë lojtarëve që kanë oraret e caktuara, kanë fix oraret në të cilët do të luajnë. Lutem zbatoni ato dhe gjithashtu i bëj edhe një thirrje tjetër, si mund të hyni në room. Kur hyni në room, duhet të jeni të katërt bashkë. Duhet të hyni në squad, në një lobby të gjithë dhe që aty jepni kodin, bëni kodin, jemi ID-n dhe kodin Marlin dhe hyni direkt në room. Duhet gjithashtu është edhe në league. Kjo ishte themi një sqarim i fundit nga unë dhe Marlini dhe nga çunat, natën e mirë. Po, kjo ishte bukur vajte.